viață-n. Iar astăzi zică compatieță. Bone, bone, nu-c poducă-și. Se bombom părți un iam, baby, păr se potute-și. Ta di a che dormo mi bito puse. Don't ti don't rughi ta zemër më kërkon. Unë di që don buzën ti me si bombo. Vetëm për vete. Don't ti don't rughi ta zemër më kërkon. Tjetër. Nuk dua të më lësh ti vetëm. Mirëmëngjes të gjithëve, një ditë mbar, një ditë të këndshme. Jemi pikërisht në transmetimin tonë drejt për drejtë kësaj dite të mërkurë, të datës 26 të shkurt. Jemi në Mëngjes Express, është programi i cili do të vijë nga ora 6 deri në orën 9, por nga ora 6 deri në 7 do të jemi së bashku, do të sill në fakt për ju informacionet të cilat i nevojitën për të nisur një ditë sa më mirë, ashtu edhe plot me info. Ndërkohë që do të mund na ndiqni nga radio, nga televizioni, por edhe nga interneti në 96.7 MHz është Valeon Radio, Vën Radio Ora News dhe Ora News.tv është pikërisht website i cili ju sjell përveç se live-eve edhe transmetimin drejt për drejt në live streaming të televizionit. Duke mos humbur fare kohë, do të ndalemi në pikërisht në website-in e Ora News, nga ku do të shkëpusim dhe disa nga informacionet më të rëndësishme që vijnë nga dita e djeshme, por ti të kjo për të bërë një rezume të vogël dhe më pas të shkojmë në leximin e shtypit të ditës. Në fakt, lajmi më kryesor i cili qarkullon në këtë faqe është se Rama do një jetë nga Anglia në qershor, Evropas është destinacion jashtë nesh. Nga qendra më e rëndësishme universitare Oxfordi, Rama i ka kërkuar bekimin evropian Britanisë së Madhe duke shpresuar në një po për statusin në qershor. Shpresoj që ndërkohë që Shqipëria vazhdon këtë udhtim të brendshëm progresi dhe ndryshimi në mënyrë që të arrijë integrimin në BE, Britania e Madhe të jetë me ne duke na shtyrë në drejtimin e duhur. Ne jemi të vendosur të ndërmarrim të gjitha hapat e kërkuar në mënyrë që të marrim statusin e vendit kandidat, është shprehur Rama. Për Ramën, Evropa është destinacioni brenda nesh dhe Ballkani ka nevojë për një bashkim evropian të fortë. Evropa nuk është një destinacion jashtë nesh, Evropa duhet të jetë dhe Evropa është një destinacion brenda nesh. Arsyeja e parë dhe më rëndësishme përse Ballkani ka nevojë për një bashkim evropian të fortë dhe duhet të bëhet pjesë e saj janë vlerat me të cilat u themelua Evropa dhe ajo që ato vlera përfaqësojnë sot, ka thënë Rama pikërisht dje nga Universiteti i Oxfordit. Do të shkojmë tek Basha i cili në fakt është ankuar në thonjza për qeverinë tek Bashkimi Evropian, majoranca po thellon krizën institucionale. Kryetari i Partisë Demokratike Luzin Basha ka pritur drejtorin për Ballkanin Perëndimor në shërbimin e jashtëm të Bashkimit Evropian, Johan Johnson, i cili e informoi për gjendjen shqetësuese të demokracisë në Shqipëri, për kursin antiligjor dhe antikushtetues të qeverisë dhe për aktet e saj të fundit kundër konsensusit politik. Basha evidentoi faktin se qeveria nuk reflekton dhe nuk dëgjon asnjë prej thirrjeve të opozitës dhe qytetarëve përkundrazi, ajo po thellon edhe më shumë krizën institucionale dhe politike në vend. Kryetari i Partisë Demokratike informoi Johnson me faktin se qeveria refuzon të zbatojë në vendim të gjykatës kushtetuese dhe vënon botimin në fletore zyrtare të vendimit që është pallë të palishëm aktin e saj për të shtyrë zbatimin e ligjit të nënpunësit civil që ka solli si pasoja fushatën e spastrimeve në administratën publike. Po ashtu ka folur për kreun e ILDKP-s, për i
projekti po ashtu që synon ndryshimin e ligjit për rëmposit civil në 16 nene, teksa ky ligj nuk është zbatuar e të tjera me radhë ka qenë pra një takimi bashës me Johnsonin ditën e djeshme ku a i ka folur përsa i përket probleme që ka politika në vëndin ton. Nga nga tjetër, dje në mbrëmje, kemi patur një deklaratë të Klara Gjoshës, ku ka folur në Ora News në mbrëmje në edicionin kryesor, Komisioneri për Zgjerimin e Shtetit Fanfyle, do të bëri në Tiranë më 6 mars. Vizita komisionerit e anulluar më 13 shkurt për shkak të zhvillimeve në Ukrainë është konfirmuar nga ministra e Integrimit Klajda Gjosha në studion e Ora News pra pikërisht të ditën e djeshme. Gjosha bëri të ditur se në 6 mars do të vijojë dialogu i nivelit të lartë mes përfaqësuesve të Komisionit Evropian, mazhurancës dhe opozitës, një takim me dyert të mbyllura që lidhet me të ardhmen evropiane të vendit dhe hapat që duhet të ndërmarr Shqipëria për procesin e hapjes së negociatave për integrim. Ndalemi tek informacioni i fundit për çfarë dua të sjell në fakt më vëndje nga dita e djeshme, patjetër që kriminaliteti është çdo ditë i pamungueshëm. Dy grabitje me maska dhe me armë në Tiranë kanë ndodhur ditën e djeshme. Katër autorët arrin të largohen. Dy grabitje janë shënuar mbrëmjen e ditës së djeshme në kryeqytet rreth orës 21 në kazino Karënpre e gabitësve në rrugën Hoxha Tasim. Dy të rinj që mendohet se janë të moshës 20 vjeç janë futur në kazino sipas dëshmive të armatosur dhe të maskuar. Në kërcënimin e armëve ata kanë arritur të grabisin një shumë të konsiderueshme parasë, ndërsa mësohet se nga ngjarja nuk ka persona të lënduar. Policia është vënë në kërkim të tyre, pa mundur t'i prangos ata, ndërkohë që një grabitje e dytë u shënua në një dyqan celularësh në hyrje të kombinatit, dy persona kanë grabitur gjyrën dytore si dhe disa aparate telefonike. Edhe në këtë rast, dy grabicit kanë mundur të largohen. Pikërisht janë lajmet të cilat të vijnë nga dita e djeshme, për më shumë ne në fakt do të njihemi me titull kryesor të gazetave, do t'i sjell vetë pas siglës e cila do ta ndiqni tani dhe do të shkojmë në lezimin e shtypit për ta shijuar një kafe këtë mëngjes të herët, për gjithë ju që jeni zgjuar dhe do të largoheni për në punë. Do të shkojmë në leximin e shtypit të ditës të mëngjes të sotëm në Mëngjes Ekspres për të parë pikërisht çfarë shkruajnë më në brëndësi gazetat më kryesore në vendin tonë. Gazeta Shqip sjell si krye artikull Partia Demokratike të rriqet nga çdo marrëveshje. Basha mbledh aleatët, por mungesa e PDU-s shtyn vendimin për bojkot të kuvendit. Qeveria tërheq ligjin për nënpunësin civil. Prishet konsensusi dhe për bordin drejtues të televizionit publik. Të tjera informacione në brëndësinë e Rama ankohet në gjykatë për vendimin e KLD-s së padi në gjykatën administrative. Qeveria virtuale e Kosovës nga Fadil Lepaja në faqen 9. Projekti i IP-s nënshkruhet pakti me BE-n 64 milionë euro për Shqipërinë. Sarandë hipotekuan parkun e Butrintit ndekje penale i zyrtarëve në faqen 15. Të çlirojmë vendin nga plerat nga Mimiko Dheli duke mashkas nga deklarata e ditës së djeshme e ministres. Rama lobi për statusin në dhomën e lordëve, vizita në Londër në faqen 4. Protesta e tullumbacëve nga Leonard Boduri në faqen 9. Gjenden prova për krimet e rëfyera nga Julian Sinanaj. Arma e vrasjes së Vizit dhe gjurmët e pallatit i Kollozit. Breaking news, Bankers 2 milion dollar investime në projekte për komunitetin në faqen 6. Shkodër, burri 62 vjeçar deri përpara gjykatës kundërshton akuzën e akuzoi vajza për incest, babai më futën në kurth. Manchester United bie në Greqi, Dortmundi siguron në kualifikimin. Të tjera informacione, shëndeti vendet ku rrezikohemi më shumë nga gripi, studimja mund të kenë ndjenja edhe kafshët dhe Ukraina, dashuria e pamundur mes dy anëve të barrikadës. Shkojmë tek një titull i përditshëm, është gazeta Koha Jon, njeriu i katit të 14. Përgatitet protesta e opozitës në muajin maj, qershor para kryeministrisë. Skicohet deri në detaje mënyra e bllokimit të parlamentit dhe jetës publike në kryeqytet, me argumente se kryeministri Rama po përvetëson institucionet kushtetuese. Kryeministri Rama dje në Universitetin e Oxfordit në Britaninë e Madhe, në këtë djep të dijes ku janë arsimuar kaq shumë nga vajzat e djemt më të mirë të botës dhe ku kanë studiuar, janë duke studiuar gjithashtu shumë shqiptar të suksesshëm, duke diskutuar për shirin Ballkanin dhe Evropën, duke ndarë bindjen se Evropa nuk është një destinacion jashtë nesh. Evropa duhet të jetë Evropa, është një destinacion brenda nesh. Objektivi ynë të ndërtojmë Evropën në Shqipëri. Pikërisht, të fotografi shikoni kryeministrin
në faqet e parë të gazetës Koha jonë. Mendimi i gjykatës së dur si sekuestrohet një pjesë e pasurisë së Ilir Karçinit nga shoqëria Gas Power Al. Opinion, performanca ekonomike dhe takimi progresiv nga Kasem Seferi. Intervista Petrit Vasili, Koha për të mbajtur premtimet. Shembujt matura 2014 ja si plotësohet formulari A1. Studimi në Shqipëri ka rezervat të mëdha nafte. Reformat Bello embrionet e PS-s akoma nuk pëlindin. Intervista Armand Duka para zgjedhjeve konkuroi me ide jo me njerëz. Realiteti trisht të shqiptarë kalem me Maliaj, atje ku një vënd të urës një kavo bashkon dy brigje. Reagimi Unioni Gazetarve denoncon në shkurtimet masive në ATSH. Speciale të famshmit me shregullime gjenetike. In memoriam, Victor Hugo, pena tragjike e një humanisti. Kemi përfunduar me gazetën Koha jon, në të shkojmë të një tjetër përdiqme, është gazeta Dita. Matura shtetërore 2014 del formulari A1 dhe AZ, udhëzuesi me 15 pika si duhet plotësuar. Programi orientues zyrtar për maturantët, lista e plot e 55 lëndëve dhe krediteve më të cilat vërsohet secila prej tyre. Do të shkojmë në dëzimin e artikujet të tjerë, detajet e një mashtrimi dje në media dhe një zgjidhje për 21 janarin nga Ukraina. Salukovic, Berisha dhe Janukovic, ose ideja që vjen nga mënyra se si po veprohet në Ukrainë për të gjykuar vrasjet e protestuesve. A mund të drejtohet Parlamenti Shqiptar gjykatës ndërkombëtare penale për 21 janarin, si u manipulua dje një lajm i 25 tetorit 2012 për të paraqitur si lajm i orëve të fundit, mediat që gënyen për falënderimin e vajzës së Timoshenkos për Berishën. Fotot e 21 janarit, siç nuk e keni parë kurrë në një gjashmëri tronditëse me 20 shkurtin e Kievit në faqe 2 dhe në faqe 3. Mark Throku, paratë që i kam dhënë Josefina Topallit në 2009, shpërthimi deputetit do bëj publike disa pasuri që po transferohen jashtë Shqipërisë. Replika Viktor Malej. Pornografia morale dhe një vërejtje Mustafa Nanos, mediat dhe analistët ashtë përgjithsi intelektuale, pras të gjithash përgjithsi morale. Opinione replik me letrën e Ramiz Ladrovçit në Dita nga Mustafa Nano për ndëshmërin dhe Elbasanliun Qamil Çela nga Bedris Lami. Pikante lezha e vërteta e legjendës Gjandarit në kohë të Zogut. Pas një demoncini mbi valen e hajduturis që nuk ka të lëndalur, jo vetëm në fshatrat e lezhës. Ndalim tek një ditë e përditshme është gazeta Mapo, një vit pa dritanin, bashortja e komisarit, drejtësia, ngushëllimi, ynë. Anila Lama i rëfen momentet e fundit me të shoqin në një vjetorin e vrasjes tragjike të krye komisarit. Bisedat para vrasjes, qastet kur doli me këpucët shkelur drejt garajit dhe diplomat që i morën jetën e u dëgjuan deri në shtëpi. Më ngushëllon së paku vetëm fakti se një ditë drejtësia mund të vendoset dhe besoj se ajo do të bëhet. Pikërisht deklarata e të shoqes Anila Lama në faqen 3. Qeveria bën një hapë pas për nëmpunësin ja dy arsyet. Majoranca shtyn futjen në agjendën e kuvendit të ligjit të ri nëmpunësit civil, tërheqja e qeverisë duket se ka të bëjë me kohën e pamjaftueshme deri në 1 prill. Afër dhe larg përgjimi që akuzon Erdoganin dhe fshehje milionash dhe tushia në fortunë. Basha mbledh dhe aleatët, qëndrimi dhe kuvendit vendoset të ndejten. Libri i Lames, Simon Stefani, ushtari në kufi ka të drejtë të vrasë në faqen 13. Vërtetimet e gjakmarjes për azil, 12 vjet nën akuzë për falsifikim. Bankës 2 milion dolar investime në projekte për komunitetin në faqen 9. Ish polici i Burelit arestohet me kallëpë dinamiti në trup në kronikë në faqen 7. Financial Times, Evropa duhet të nxjerr kokën nga poshtë i organit. Shkojmë tek një tjetër e përditshme, është gazeta Shekulli, e cila sjell si krye artikull dosja e prokurorisë, krye komunari i PD-s, mashtrim me gjakmarrjen, kreu i postribës në Shkodër, fazë Shabaj akuzohet për falsifikim dokumentash bashkë me 11 persona të tjerë që lëshonin për azil politik në Belgjikë. Drafti në Komisionin e Ligjeve nisma me firmën e deputetëve të majorancës dhe të Tahir Muhedinit. Gjihadistëve 15 vitëve burg. Shtesat në kodin penal, burg kush merr pjesë si mercenar në luftrat jashtë vendit. Amnistohen vetëm ata që janë pjesëtar të ushtrisë rregut të opozitës apo të trupave shtetëror. Nga Suela Topi në faqen 4 dhe në faqen 5.
Debatet po të nis bojkotin praktisë miratimin agjendës në kuvend. Durrës vret veten 15 vjeçaria e qurtoi mësuesin në klas për lidhjen e dashurisë. Letra e sotme nga Mimi Kodheli, vendi ka nevojë për të gjithë. Biznesi ulen ditët për regjistrimin e pronës, lejet e ndërtimit dhe import-eksportit. Të shkrim artikull të tjerë, matura shtetërore, publikohen formularet A1-A1Z, programet orientuese dhe të kreditit, Suleman Rushiti, Djem të Gazmor, Robert Nrenika dhe Viktor Justi. Dimit të Kraja, mje kërikthehet gripi i derit 14 raste për 2 muaj. Anila Varfi, regjizore të pathënat e çiftit Agim Prodani dhe Anita Take në një dokumentar. Shkrim tek një titër e përditshme, Gazeta Standard, alternativa e opozitës bojkot apo protest ja vendimet me aleatët. Ishte përndikurit politik gati lista të parë që do të dëmsh përblehen në faqe 14. Me të vrasjen e Durrës e panë në shoqërinë e një djali hidhet nga kati nga pallati 15 vjeçaria në faqe 9. Publikohet formulari A1-A1Z, jashtëfarë duhet të plotësohet nga maturantët. Azil në Belgjik, dokumentet e rrem për gjakmarrjen nën akuzë 12 persona. Kallup dinamitin në bluz pranga 50 vjeçarit. Qeveria shtynë në punësin nuk ndryshon qëndrimi për ligjin duhet amenduar. Shifra alarmante borgji nivele më i lartë në 10 vitet e fundit. Strategjia biznesit çfarë parashikohet për subjektet të private. Rëfimi i Drenikës kam mësuar luftën për mbijetesë dhe dashurinë e madhe për jetën. Shkrim tek Gazeta Telegraf, politikanët që grabitën piktura me vlerën e 10 milion eurove, flet drejtori i galerisë Artan Shabani, në Kryeministri, Kuvend, Ministri dhe Shërbimi Qeveritare janë grabitur 1000 pikturat më të mira të realizmit, shumica janë trafikuar, ndërsa të tjerat u janë falur politikanëve të huaj. Rebelohen socialistët vlonjat nepotizmin, nën e bi drejtor, njëra e prore e tjetra vartëse, funksionarët e PD-s kapin drejtorit kryesore, kurse socialistët bredhin rrugëve pa punë. Antikomtari i banesave, shteti do blej apartamente, afati i pranimit të kërkesave deri më 30 mars. Shëndetësia po jep për shpirt ilaçet e skaduara, po shiten kontraband duke falsifikuar etiketat. Abuzime me parkun e Butrintit, kallëzim penal për tre punonjës të hipotekës Kreu Hipotekave Ilirian në Muho. Matura shtetërore 2014, zyrtare zbaret formulari A1-A1Z, plotësimi i të dhënave për gjimnaze, shkolla profesionale dhe ata që kanë mbaruar para 2012-s. Do të ndalemi tek Gazeta Tirana Observer, familja Berisha akuzohet dhe debate me socialistët, shpërthejnë polemikat, dhëndri ish kryeministrit fitojmë në shkallën e parë, balla do hetojmë Berishën. Matura shtetërore publikohen formularja e një, jasi ta plotësoni. Hidhet lidhet në burg, akuzohet nga e bia për incest, 62 vjeçari e trilluan ngjarjen. Gripi i derit, 14 raste në Shqipëri, 5 në gjendje të rëndë. Hipoteka pronat e palishme në Butrint në hetim të tre ish drejtuesit. Qëndrimi bojkoti i kuvendit, opozita do të vendosim të enden debatet, prishet konsensusi për këshillin drejtues të TVSH-s. Gazeta Zëri i Popullit, organi i Partisë Socialiste, firmoset marrëveshja IPA 2013, Shqipëria përfiton rreth 64 milion euro. Ministre Gjosha do zbatohen 12 projekte me qasjet e gjërë sektoriale. Rama të vendosur për statusin e vendit të kandidat. Në pusit civil, Celibashi, ligji ka nevojë për amendime, do respektojë vendimin kushtetutës. Transporti ndër qytetas, pronismës së qeverisë. Naço lejë shpërthyese, shpërblyese më falni pas një kriter gjatë vitit elektorial. Qarkullimi rrugor në 6 ditë 35 të arrestuar dhe 190.000 të bllokuara. Projekt pilot për çetëkimin e gujdave turistike. Rinia Demokratike sjell si kryeartikull në DI Shqiptare të irrituar me çmimet e larta dhe papunësisë. Ka shëndet si falas për 80 milion në muaj për telefonata falas në ministri. Ja leja ndërtimit e Dakos për pallatin në Rër, koeficienti 87.1%. Nuk ta kisha borxh këtë traumë, zoti kryeministër, nga Telnis Skuqi në faqen 12. Rama të vjedhim shtëmundin para mbrëmjes. Efet e largimit të shpendja, qeveria kanë shtyr Ramën dhe rrethin afër të tij të nisi një fushatë të zhvatjes së pasurisë publike dhe parave të taksa paguesve për afera korruptive. Rasti i Lungomare është shembulli i Ramës për ministrat në ikje, të cilët kanë nisur një fushatë gjobash në të gjithë vendin. Basha Johnson, qeveria po vë në rezik demokracinë dhe statusin në BE. Maskat me armë grabisin në kazino pranë zyrës së Tahirit. Maskat bëjnë ligjin e 300 metra larg zyrës së ministrit.
Integrimi është gazeta rallës Marrëveshja IPA 2013, Shqipëria 64 milion euro grante për projekte nga Këshilli i Europës. Prioritet, drejtësia çështjet e brendshme si dhe mjedisi e ndryshimit klimatike. Ministra Gjosha do zbatojnë 12 projekte me qasje të gjerë sektoriale. Ambasadori Seku i pritshmëritë tona nga Shqipëria janë shumë më të mëdha. Nisma imediate për të bërë reformë në maturën shtetërore, deputetë LSI-s me maturantët në Berat. Analizë për të drejtat e fëmijëve të lindur në Burgje. Ku i Villier Panariti, Franca, ndihmë Shqipëris në fushën e peshkimit. Projekt ligji për të drejtat e të burgosurve në Nasip Naçën, niveli demokracisë së vendit matet nga gjendja e burgjeve. Kryeministri Rama vizit në Oxford, integrimi prioriteti ynë madhor, Evropa është destinacion brenda nesh. Dalimi tek gazeta Gol, Flecana e dua Kosovën, por ekziston vetëm një kombëtare. Flamurtari Vllaznia, finalja e parakoshme e Kupës së Shqipërisë, mori të kuq me Laçin, Osmani dënohet 4 javë. Trajneri shkarkuar Sorrentino aventurë bukur te Uta me mua adhuroi futboll evropian. Grupi i fortë De Biasi të vazhdoi edhe pas 2016-s, ish kapiteni kombëtare Siglitare komenton shortin e eliminatorëve. Champions do të mund prek çeri finalen Olympiakos i shokon Manchester United. Kështu kemi përfunduar edhe leximin e shtypit të ditës të mëngjes të sotur në Mëngjes Express. Do t'i takojmë sërish pas pak së bashku në linjën e shqetësimeve. Shkurt 1919, Kongresi vendosi që formacioni natyror kanionet e mëdha të bëhej park kombëtar. Kjo gryk natyrore mjaft e thellë dhe e gjatë në shkretërtirën Kaibab, në veri perëndim të shtetit Arizona, ishte krijuar nga gryrjet e rrjedhës së lumit Colorado gjatë një periudhe prej 10 milion vjetësh. Kanioni është i thellë rreth 1700 metra dhe në të dy faqet e tij mund të shihen shtresa shumë gjyshe shkëmbore. Kanioni gjigant është i gjerë nga 7 deri në 29 kilometra. Dhe i gjatë rreth 350 km. Shkurt 1993, një kamion bombë shpërtheu në vend parkimin e nëndeshëm të qendrës botërore të tregtisë në New York. Kjo qendër përbëhej nga dy ndërtesa 110 katshe, të cilat ishin më të larta në New York, para se të rrezoheshin nga sulme terroriste të 11 shtatori 2001, ku humbën jetën mbi 3000 njerëz. Shpërthimi i 26 shkurtit shkaktoi rrëzimin e disa mureve të brendshme, por nuk i dëmtoi themelet kryesore të ndërtesave. Si pasojë, 6 vet u vran dhe disa qindra të tjerë u plagosën. Pas sulmit, autoritetet evakuuan rreth 50.000 njerëz. Shkurt 2004, ish presidenti i Maqedonisë Boris Trajkovski, dish nga rrëzimi i aeroplanit afër qytetit Mostar në Bosnjë-Hercegovinë. Boris Trajkovski u emërua si presidenti i dytë i Republikës së Maqedonisë më 15 dhjetor 1999, duke pasuar Kiro Gligorovin. Përpara fillimit të presidencës, ai kishte shërbyer si zëvendësministër i punëve të jashtme.
Victor Marie Hugo lindi në Besançon më 26 shkurt të vitit 1802. A ishte një dramaturg, poet dhe shkrimtar francez, i konsideruar si baba i romantizmit, si dhe një figur dominuese në letërsinë franceze të shekullit të 19. Vitet e para të jetës i kaloi në shumë vende të ndryshme, i detyruar me familjen, për shkak të punës së babait, i cili ishte general në fushatat napoleoniane. Mirëmëngjes të gjithëve, jemi transmetimin tonë drejt për drejt Mëngjes Express. Tashmë kemi rritur në pjesën e linjës së shqetësimeve ku do t'ju presim nëpërmjet telefonit në 04-234-7577, është numri jon fikse nëpërmjet të cilit do t'ju presim si çdo mëngjes tjetër për të na sjellë shqetësimet tuaja, të cilat vijnë nga ambarë vendi. Duke falendëruar si çdo ditë për gjitha informacionet që keni sjell në Ora News. Ndërkohë do të presim telefonatën e parë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zonë, nga telefononi? Një ditë mbar. Faleminderit. Një bukur i dushtet. Mirëmëngjes, po. Edhe pse njerëzit janë shumë fukari, menjën e kanë ke politika. I bëjmë një firri kryeministrit. A do e vazhdoj punën me legalizime, edhe pse tha do jem pa lek, ne jemi gati të na bohen me lek. Një. E dyta, përnimët ekonomike, që unë kam 15 vjetë që nuk e marë, ma kam pasejqë për punë partije, kam bërë dhe kërkesat dhe nuk më është aprovu. Dhe treta biri nënës, policia duhet këti që kujdes me gjobët, se ne shofim që po i vim dhe ne pa dhenë. Në kuptova. Për cilën policinë bëhet fjalë? Policinë rrugore? Pa tjetër, policia rrugore. Nuk më pëlqen, kam 10 ditë që e ndjek kur dalin durrës, gjobat u i vën ven e pa ven. E kuptova. Dhe një firë e fundit për policinë e Durrësit, tjeti qik më vizje, në urën e Dajlanit, më lidhen prostituta. O? Në qërre qëfarë ore? O, i ke qëtë është i njesh në ora 8, gjithë ditën, gjithë natën, ja kam marrë e policinë telefon, ma myrë telefonin dhe për 2 orë nuk dha mos një telefoni. Faleminderit. Faleminderit, të përshëndes. Okej, okay, bukur, do të vazhdojmë presim të tjera telefonata 04-234-7577, është numërimi i telefonit fix. Falenderoj zonjën për gjitha informacionet që na sjell nga qyteti i Durrësit, në fakt shpeshherë. Më bëhet shumë qefi që i raporton atë në programin ton, ndërkohë që unë këtë informacion që sapo morëm do t'ja përcjell programit Alarm. Ndërkohë ora është 6:36 minuta, do të vazhdojmë të marrim të tjera telefonata për sa i përket shqetësimeve tuaja. Do t'i mirpresim në transmetimin ton të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, të lutem, zërin e televizorit të ulur, do na dëgjosh nga telefoni. Po, e ulëm. Okej. Okay. Alo. Po, zonjë. Shumë probleme janë, po, disë të thoshë. Nga telefonon, më fal një herë. Nga Vlora, nga Vlora. Mirë se erdhe, po. Ky grip i derit është nga se merret, se shitet në ato që e ka zënë grip i derit e i bëje, ku di unë, në gjitha ato, po. Po, për se di se nga i merë dhe ku të ruhet. Pra, nuk e di, nuk kemi informacion ose dije, më mirë, më saktë që nga kush merren këto, nga mishi derit a nga avë. Nga se merren me një fjalë. E kuptova. Ruajmë edhe fëmijët. Do të duhet një informacion me pak fjalë atëre, mund të ta them unë? Po, edhe mundet. Pa tjetër, mirë atëre zonë që mos të shpenzoheni. Mirë, faleminderit. Të ta them shkurtimisht, pra çfarë është gripi i derit dhe si mund të përhapet ai, edhe pse
është pra një smundje respiratore e cila ka disa elemente virusit që gjenden te derrat, nuk ka të dhëna që virusi i gripit të ketë kaluar nga deri i sëmurët e njeriu. Shkencëtarët janë duke kërkuar origjinën e tij, për momentin ai quhet H1N1 influenza A. Gripi i derit është konfirmuar në shumë vende dhe po përhapet nga njeriu te njeriu, gjë e cila mund të shkaktojë shpërthimin e një pandemie. Gripi i derave është ndryshueshëm nga gripi i zakonshëm sepse është një virus i ri, gripi që shfaqet te njeriu dhe përhapet shumë shpejt nga njeriu te njeriu në të gjithë botën. Megjithëse është një virus i ri, askush nuk është i imunizuar ndaj atij dhe çdo kush mund të jetë i rrezikuar për ta marrë. Kjo përfshin si njerëz të shëndetshëm ashtu edhe të moshuarit, fëmijët dhe ata në trajtim me barna. Pra merret nga njeriu te njeriu. Gripi i derave është i përbërë nga pjesëza të vogla të cilat mund të përhapen nëpërmjet sekrecioneve të hundës dhe të gojës kur kolliteni ose të shtiheni. Nëse ju nuk do të mbuloni hundën dhe gojën me një shami, këto pjesa mund të përhapin midisin përreth dhe të tjerë të rrezikojnë të thithin ato nëpërmjet ajrit. Nëse ju të shtini mbi duart tuaja, atëherë këto pjesa do të kalojnë nga duart në sipërfaqen e objekteve që prekni dhe virusi mund të jetojë atje për disa kohë. Objektet që janë më shumë të ekspozuara janë dorëza e derës, tastiera e kompjuterit, telefonat dhe vendet ku mbahen njerëzit në autobus. Nëse njerëzit e tjerë i prekin këto dhe më pas prekin fytyrën e tyre, atëherë këto pjesa mund të hyjnë në sistemin e tyre të frymarrjes dhe kështu mund të infektohen. Një informacion të shkurtër, sa për të sqaruar zonjën sepse ishte tepër e shqetësuar. Mirëmëngjes, përshëndetje telefonata. Mirëmëngjes. Okej, përshëndetje telefonata. Presim një telefonat atëherë të Vox. Ora është 6:39 minuta, jemi pikërisht në transmetimin 3 për drejtë të kësaj dite të mërkurë në Mëngjes Express në Ora News. Ndërkohë do të vazhdojmë të mirëpresim të tjerë qytetarë të cilët kanë dëshirë të shprehen në programin ton dhe në linjën e shqetësimeve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Nga telefononi? Jam zotëri, po jas nga Shijaku. Ah, përshëndetje, mirë se erdhe zotëri. Po. Gjithashtu, po dëshë në çonse mbrenda mundësive, atë ministrin e shëndetësisë për punën e këtyre në vaksinave. Mhm. Se shkove me po vaksinën gotës dje, atë nuk kanë ardhur. Shi e ka të mush 14 vjeqe, dhe shi që du mone po për kohë. Në cilin spital bëhet fjallë? Spitali Shijakut. Në spitalin Shijakut, të? Pa. Nuk ka vaksina? Jo. Falinderit e përshëndes atërë, për informacionin që na solle. Unë do të përcjell gazetarëve tan për sa i përket problemit që juve sapo keni ngritur, ndërkohë që do të vazhdojmë të sjellim të presim të tjera telefonata. 04-234-75-77 është numri i telefonit. Janë probleme të ndryshme, të cilat juve siç e dëgjoni çdo mëngjes, çdo ditë më shumë shtohen edhe bëhet një listë edhe më e gjatë. Pra, pikërisht nga shqetësimet nga më të ndryshmet. Për sa i përket zotërive të cilët dje kanë telefonuar për sa i përket shkollës në Burrel, siç e keni parë dhe dinë transmetimin drejt për drejtë zëvendës ministres, e kemi thënë pikërisht për këtë shkollë dhe kam marrë informacionin që juve na keni dhënë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ka dërguar edhe një ekip. Okej. Okay. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhën. Nga telefononi? Kujtimi muja e më kukësi. Po kujtimi, mirë se erdhe. Se që unë një që më amatë emisionin alam për ato shot për shtim edhe atë medalbil. Mhm. Se që unë e kam përdua atë shot për shtim. Po? Dhe asë një gjonë vetëm që kam shtu në pesh. Ndë më nuk e adhën asë një loj efekti? Asë edhe pas dy muajsh kam marr edhe medovilin, po i njëjti proces. E kuptova, zotëri, ju keni probleme mbi peshën? Po tash mbi peshën. Mbi peshën unë e kam pas 85 kg, ja. Po. Edhe tash e mua, haq pse kur unë kam marr vet atje ta ajo zoja, kam shkuar në Tiranë se po. City Shop. Çfarë doni të bëni atë? Programi i alarmit ka bërë shqetësim shumë të madh sepse thash efektet e këtyre ilaçeve nuk kanë fare efektive. Është shumë e çuditshme, po gjithsesi. Vetëm për këtë, se nuk jam edhe. E kuptova. Faleminderit atëherë, të përshëndes zotë kujtim. Të uroj gjithë të mirat. Okej,
vazhdojmë të presim të tjera telefonata atyre, 04-234-7577, është numri jonë i telefonit për të dëgjuar së bashku dhe për të dëgjuar shqetësimet tuaja. Në fakt, siç e keni parë, një pjesë të madhe të shqetësimeve që ju keni ngritur në emisionin e mëngjesit janë realizuar nga programi Alarm, ku unë dua të shoj një falënderim special për drejtorin Armir Shkurtin, i cili në fakt i ka marrë me shumë kënaqësi për të zgjidhur pra këto çështje së bashku me gjithë stafin e programit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga telefononi, zotri? Po ja, e rëgjëm, sinore, desa të jep një... Po? Të publikoj një problem. Po, pa tjetë të dëgjoj. Jam kryetar shoqatës e përbiqës nga ajtës centrali fizë dhe toka dhe të rejtës e banorëve. Po, unë të shesim të ashtë, të kemi një shesim te për kritikë ashtë për neve, pasi unë jo kom drejtuar një të vazhdushme, në qofë që rrive të para, dhe ato tashi patën premtuar dhe një procedurë ngelin në rrugë, pasi u banë edhe ndëshimet e qeverive, tashi jo kom drejtuar në shkresa qeverisë, në sisë punët breshën, pasi se në marë të vendime dhe kanë ngele pa ekzekutuar atje, për disa familje të e për emergjente, që të janë rrugë të madhe, s'kanë jo të tokë, po s'kanë asë shtëpi, të tërë dhe tokat me në ujë atje, kur ajo është një vepër e madhe industriale, jo vetëm për, ajo bënd, dhe më thënë, një shtetar, plus shteti ka interes shumë të madhe ekonomi dhe financiar. Po? Ashtë kush nuk tjetë për këte problemu, nuk e di se që të bënë atashe, unë nga ka mosi që të më publikoni, të më bënë një cikalarë për këte problem. Pra edhe një herë që t'jemi të qartë, janë shtëpi të cilat janë përmbytur nga ujë liçenit Fjerzës? Po. Po? Pa të amë shpërblirë, nuk kemi kompensuar, të amë shpërblirë asë gjënë. Kuse, këto pruna që kemi ne, pruna në interes të përgjishëm, që përvejnë parat e mëve, 450 milion e orë, i thonë, prodhimi. Dhe popële këto një pjesë, ashtë pabu, flatë, pa shtëpi, se s'kanë truallë, s'kanë një plan tokë, pasi të trasëruar, kemi ngellu ande këte, dhe qita pjesë është në vazhri dhe në shkambje të madhe. Kështu që shteti nuk dëmë të shokë dhe të kërë shqitë nga le fare. Qa të bëjmë më shokë të në jetë një qitë nga bani probleme, këmë bani me shkërë sa probleme, sa të duan, fem një përgjigje sa në besa, njësë është kompetenca i në njështëja dhe së është ajo, ja të fenë prapë si rëjisë atje, shkresat nuk me japin asë një lështë qërimit, o nuk e di që të bëtë, ashtë i vetëm... E kuptova, të lutem zotëri atëre, do të nëndimosh të në lësh kontaktin tëndë, emër, mbi emër dhe numër telefoni, unë do të kaloj gazetarëve tanë. Të shikojnë që nëse do të merren me rastin tuaj pikërisht për këtë problem që juve keni ngritur. Të përshëndes dhe të uroj një ditë të mbarë. Ndërkohë ora është 6:45 minuta, vazhdojmë të presim të tjera telefonata, por ndërkohë vetëm pak çaste sapo të proksi të shkëmbej kontaktet me zotrin që sapo kishim në linjë, pra është një problem i njohur si shumë problemet e tjera për shkak të përmbytjeve që janë bërë të banesave për arsye se janë të nevojshme për liçenin e Fjerzës, nuk janë kompensuar këta njerëz dhe gjendet në rrugë të madhe. Dhe ky është një problem jashtëzakonisht shumë i madh, ashtu sikur një pjesë e madhe e pronarëve, të cilët tek tokat e cilëve janë ndërtuar rrugë, nuk kanë marrë asnjë lloj pagese për rrugët, për tokat që janë marrë në fordorim nga shteti për ndërtimin e rrugëve. Ndërkohë do të vazhdojmë të presim të tjera telefonata në 04-234-7577, numrin e telefonit ton fiks për dëgjuar së bashku edhe këtë mëngjes së sotëm në linjen e shqetësimeve. Si gjithmonë, duke falenderuar të gjithëve ju të cilët keni shprehur të gjithë besimin tuaj dhe keni treguar atë live nëpërmjet transmetimeve tona. Presim atëherë telefonata të tjera. Mirëmëngjes. Po. Atëherë vetëm për pak çaste kemi telefonat në linjë. Mirëmëngjes. Po. Përshëndetje zotri. Përshëndetje, mirëdita. Nga telefononi? Nga Durrësi. Mirë se erdhe, po. Faktikisht jam i banor i Suktit. I Suktit, po? Po, doja të thoja për Universitetin në Shiu në Durrës. Për juridikën part-time. Po? Në thaj një korrupsion. Juve keni fëmijët, jeni regjistruar vetë, nuk e di si e keni... Kam 21. Po? Dhe qëfar ndodh? Dhe ka njerëz që do zojnë në përbërimet dhe fjallë. Po? Ka njerëz që do zojnë në setën e barë dhe marrin më shumë pikë të dikush tjetër që mësën.
E kuptova. Tani ta pa drejtësi. Ka ndonjë emër pedagogu, ka ndonjë emër personi? Tashi un them diçka për të, po më jep ta. Nuk është puna së sabës. Po, e di pse. Zotri, meqense në këtë një universitet, nëse juve keni parasysh, janë arrestuar 3 persona para disa ditëve. E di. Po, ti thua që ka akoma persona që juridiku tek juridiku part-time, ëh? Po. Nëse juve do keni dëshirë të jepni emrat e pedagogëve, mund të na jepni në linjë private gjithmonë, unë do të telefonoj sot ministrin e arsimit. Nëse keni të mundur, një investigim kuturu është pak vështirë të bëhet, sepse normalisht sa herë ka të kamera televizionesh, nuk është se njerëzit dalin haptas dhe thonë unë marr para. Kështu që është pak problem kjo pjesa. Gjithsesi të përshëndes, nëse keni dëshirë na telefononi pas orës 7 dhe na jepni emrat e personave. Ndërkohë neve presim telefonata tjera 04-234-7577 numrin e telefonit. Ndërkohë në fakt shqetësimet janë të ndryshme, janë të mëdha, i hasim për çdo ditë, arrestime po ndodhin për çdo ditë pasi ka njerëz të cilët punojnë për institucione dhe që përfitojnë në mënyrë të padrejtë. Gjithsesi, në ditët në vijim do të shikojmë se çfarë do të bëhet, por më pëlqen në përgjithësi që fryma juaj e qytetarëve të cilët keni besim dhe shpreheni, nuk rini me gojë mbyllur pak fjalë dhe nuk bëheni pal me këta persona. Kjo frymë re është një frymë goxha interesante në vendin tonë, që jeni të lirshëm për të shprehur, jeni të lirshëm për të vepruar dhe keni besim se gjërat mund të ndryshojnë. Ndërkohë, do të presim telefonatën tjetër mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zot. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Nga telefononi? Telefonon nga Durrësi. Nga Durrësi. Mirë se erdhët. Po. Më sipër flas me gjysmën tonë, se gjysmën nuk e ke aty, po s'ka gjë njësoj. Të përshëndes. Po. Gjysmën e ke ndjer, ka dalë në emision tjetër? Po. Po. Ishte një, po ta them kështu, shoqërore, ishte një çun nga këtu. Kishte një legjuz në Itali. E më li keq ishte kurë këtu. Kishte një legjuz në Papua. Kurë këtu e gjeti gruan me një bëri një fëmijë gruaja dhe nuk i njante atij. E gjeti me fëmijë gruan, bëri fëmijë gruaja me fjalë. Lini gruaja, pasi e vjeja ato ditë lini dhe gruaja. Po. Edhe bëri një fëmijë që si njante atij. Ishte shëmtuar. Tani është gjynata akuzosh atë pse doli fëmijë shëmtuar. Në mes të këto janë nuk është të thënë me këto për të vërtetuar nëse ishte apo jo fëmia e tij i spari duhen bërë ca teste ADN-je që është më rëndësishme. Pastaj një fëmijë asnjëherë nuk është i shumtuar. Se fëmia është ëngjël. Jo. S'mund ta parashikojmë në këtë mënyrë, nuk mund ta parashikojmë në këtë mënyrë. Është pak e pamundur. Besi atëherë po themi gjë tjetër. Po. Është paralelizëm, po dëgjoj thon gjaj di një tjetër ty. Po. Asnjë poet nuk i shan poezitë e tia. Po ti më shan poezin tim nëse gjen diçka. Unë po them fëmia ishte shumë i shumtuar krahasim me fëmin e parë që kishte ai. Ah, kishte një tjetër fëmijë. Po. Aha, kuptova. Që gjeti të bërë pas një vite gjysmë largimi, ishte i shëmtuar dhe i thanë që ishte yti, i thanë, se shumë i shëmtuar, i tha jo, është yti. Kurse ai që si imi, si imi, i tha jo. Edhe tani, Berisha, fëmija e Berishës, po pëse kjo shtëngime, këto furgona që qarkonon 2-3 furgona pa dokumenta, fajnë këti gjë nga e diramë, që nga se ati qunit, që në të mua betere. Kjo është faj një sistemi të tërë, kjo është faj 20 dhe ca viteve demokraci, nuk është se... Bravo, grumuar faj. Po nuk mund të thua që e kanë fajnë ta. Kupton? Se këta 5 muaj kanë. E ka fajnë babaj që e gjeti fëmijë kështu të lorë, po nese, edhe tjetë mua betë. Nese, krahasimi ishte gjë interesante. Unë të përshëndes dhe të falenderoj, ke shumë të drejtë në paralelizmin që bëre. Neve jemi pak paragjykus të shpejt, do doja të thoja, po kam përshtypjen se koha dhe momenti ku neve jetojmë nuk pret shumë kohë, nuk do shumë kohë. Do më njerëzit ka ardhur majtë hundës, do më nuk mund presin bie fjalë edhe 20 vjet të tjera tashi për të menduar që Shqipëria do ndryshojë. Ka nevojë për një ndryshim të shpejtë. Dhe që bën ndryshime të shpejta duhet marrë masa drastike, po tashi problemi është hajde kuptojnë njerëzit. Është problemi çik i madh që ta kuptojnë një ndryshim nga kështu ashtu, nga mbret në varfanjak. Mirëmëngjes. Po. Përshëndetje zotrin. Përshëndetje. Nga telefononi? Banori i fshatit Peshkit të Vlorës. Po, mirë se erdhe. Kthej kalon gjysmë Vlorës, e popullsisë Vlorës, rrugë që është skandal fare. Po. Domethënë këtu skalon azatori. Ka se mbaj mend që çugur ka që kjo çu ka qenë edhe nuk vë njëri dorë. E kuptova.
Pikërisht më thuaj edhe një herë në cilën zonë ndodhet? Në grykun e lumit. Fillon që nga spitali i Vlorës. Edhe mbaron në Kuç. Mos është bëhet fjalë për të rrugën e re që presupozohet që të ndërtohet? Që e bie majt Vlorës, jo rruga e Bregdetit, po pjesa e sipërme e saj që lidhet pastaj me pjesën jugore tjetër të Shqipërisë. Kam përshtyme se ka një projekt madh për këtë. Po është projekti, po kshu ka 20 vjet. Që... Apo kismet Zotit, domethënë, projektin. Deri atëherë nuk do kalojmë dot. Gjithsesi, me sa mbaj mend, ka qenë një projekt për të bërë në mënyrë shumë të shpejtë. Juve keni fat që keni kryeministin deputet, kështu që është pak fat i madh ta kesh aty në Vlorë. Gjithsesi, i bie që të bëjnë shumë investime në këtë qytet. Të përshëndes dhe faleminderit për shqetësimin. E kam parasysh cila rrugë është një rrugë e vjetër, një rrugë e lashtë, një rrugë e cila nuk është ajo që neve bëjmë gjithmonë, por është kjo rruga e sipërme, le të themi e Vlorës malore. Që kalon pastaj edhe në pjesën që lidhet me pjesën tjetër të vendit. Ndërkohë do të vazhdojmë të presim të tjera telefonata të fundit për sot. Ë, kemi mundësi? Dhe vokse presim një të shkurtër, sa gjithsesi do mundohemi të marrim informacion të shpejtë. Nëse është e mundur, ora është 53, kështu që do të mundohemi sa më shpejt të presim të telefonat dhe të marrim një tjetër shqetësim, edhe pse unë ju kam thënë që kam dëshirë dhe nëse keni diçka urgjente, edhe pas orës 7, edhe pas orës 9, edhe kur doni ju, telefoni është i lirë, të linj një mesazh për mua apo për kudo tjetër në programin ton që mundet të merret me një çështje urgjente. Kështu që dua t'ju falenderoj gjithë ata të cilët çdo ditë telefonojnë edhe kanë besuar gjithçka në televizionin ton. Do të presim telefonatën atëherë, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen, nga telefonon? Unë telefonoj nga rrethi Librazit, nga fshati Raj. Mirë se erdhe, po. Ke një problem për çështjen e pensioneve. Po. Ish minator i vitit 70. Mhm. Kam punuar rreth 22 vjet nën tokë. Po. Gjithsej 36 vjet punë. Mhm. Edhe marr një pension 14.000 leka të reja me fjallë, 120... Po. Ta që që mendojë për neve? Po vajtë sa keni ju pensionin të shkruar me ligj shteti, zotërisë, nuk është se pensionet në rastet individet të thjesht mund të bëhen, mund të merë në këtë formë, nuk e kam parasysh, gjithsesi. Duhet parë, pyet me kujdes atëre nëse ty dikush për të mban pensionin ose të kanë dhënë pensionin e duhur. Duhet shkosh të pyet, se shkosh dhe ligjin, si thot përminatorët. Më kupto drejtë. Nuk është se jam shumë ekspert në këtë fushë, duhet pyesim personat e posaçëm të cilët mund të japin përgjigje. Po. Po, ata ka dhënë që do t'gjerim një lisot, do t'gjerim nesër, vit e tikin, këto ka... Ta zashmë të gasmonin qik. Ah, okej, okay, e kuptova. Okej, okay, faleminderit atëherë, zotëri. Unë të përshëndes atëherë një ditë në barë. Me qëra fjala, shkurtimisht, me qënëse jemi në mbyllje, përsa e përket zonjës kujtime pali nga kësa mili, ditën e djeshme, unë kam komunikuar në telefon me ministrin, Velia, i cili i ka dhënë drejtërie për të posaçme këtë emër për të parë çështjen e kësaj zonje, pikërisht nga kësa mili, nga Saranda, për shkak se nuk i jepnin 2 muaj nga pensionet që përfitonte nga vetë shteti, thonë që do t'i lësh brenda të mbyllura në komunë apo ku merren pensionet. Gjithsesi, po janë disa çështje të cilat janë në vazhdim e sipër, për të cilat do dëgjohemi shpejt në ditët në vijim, për çështje të cilat vërtet i keni probleme dhe nuk keni dhënë zgjidhje, me kënaqësi do doja t'ju dëgjoja dhe patjetër ti ndanit me ne të gjitha ato shësime dhe patjetër do mundohemi që të gjejmë një zgjidhje sa më shpejt. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë mbar, pas pak me Eva Idrislarin pas orës 7. Mirëmëngjesi teleshikues, dëgjues radio televizionit Ora News, ju përshëndet Eva Idrislari, pranë meje një personazhe
e cila gëzon vërtet një respekt veçantë nga ana ime. Përgjithsi përpiqem të sjell figura të larmishme, figura të cilët e gjallin një farë kërshërie tek teleshikuesit, tek dëgjuesit. Jemi në radio dhe televizion në Vila Nika. Faleminderit për ftesën. Profesor, doktor, historiane. Sa po kalon edhe një periudhë do të thosha e shkurtur që ju jeni shkëputur edhe nga detyra juaj për shumë kohësh që keni drejtuar në një institucion do të thosha kyç, sepse arkivat e shtetit nuk është një institucion do si do apo jo. Ja, absolutisht. Janë arkivat e shtetit, është pasuria e shtetit, aty është identiteti i shtetit. Pasuria kombëtare. Pasuria kombëtare. Si e ndjerë si drejtoresh e pasurisë kombëtare? Të arshivuar. Të them të vërtetën, nuk mund të flasë si andjerë si titular institucionit. Unë të pyes sepse që nga dita e parë rikthehem pas një periudhe dhe duhet të zbuloj disa gjëra të cilat për cilat kam pak mungesë informacioni, ëh? Jo, kuptoj, më ke pasur kur të pash ditën e parë, po, që edhe di si më tha, e di si më tha në bisedën telefonike që patëm. Po me humor, kuptohet, unë e kuptohet, do më thëmë patute, gjallje? Po unë nuk e di më përgëdhele në sedër me këtë, sepse kuptova që... Edhe të njofëta nga zëri. Po. Jo, më thëmë pasaj të pashë dhe që ishe ti me gjithë. Por nuk e ke ide se sa e knaqër jam që jam edhe në radio, sepse unë karrierën e kam njës nga radio. Në radio e di. Edhe në përgjithsi njerëzit janë mësuar me zërin, me timbrin e zërit, karakteristikën e ti, dhe fakti që jam dhe në radio më jep një kënaqësi të veçantë. Zëri juaj nuk harrohet. Faleminderoj. Atëre si jam tjerë. Shiko, unë që ditën e parë që kam filluar punë atë institucion, të them vërtetën nuk është e njëja, si unë shumë pak njerëz e njënin në vitin e largë 1976, sepse shumë largë në kohë. Të them vërtetën, e kanë djerë përveç se ato muajt e parë sa njeri o dhe mësot nga bankat e shkollës drejte në një institucion shumë hjerënd, shumë të mbyllur, të ruajtur me ushtar, me kalashnikov, me qenë kufirin. Aty të kuptove rëndësin e institucionit? Jo, atë shumë rëndësin se sa frika të qënë urit një ndërtes në gjithur me burgun e sigurisë të largë, në dhe të qina këto për kohën ishë një atmosferë shumë e rëndë, themi të vërtetën. Brënda pasurinë nuk është e dija shumë mirë se çfarë kishte, nuk është e dija, edhe pse isha e diplomuar në histori. Muajt kalonin dhe gjithnjë më shumë të paktën për mua personalisht dhe në shumë vite atje jam munduar t'ja injektoj këtë lloj gjëje atyre që vinin të rinë në institucion, është diçka që të kap dhe nuk del dot më. Thënë, nëse ti përshtatesh ose e kap atë lloj profesioni, e ke dashurinë për profesion, jo vetëm për atë, por për gjëra profesion. Ose të ngjisin, ose nuk të ngjisin. Ose të ngjisin, atëherë ti nuk del dot më. Dhe fakti është që 90-91 unë edhe mund të kisha lëvizur në një punë tjetër si shumë njerëz. Po nuk të lëvizën. Jo, absolutisht, asnjë punonjës nuk ka lëvizur. Kam përshtypje se e kanë vlerësuar goxha pozicionin. Shiko, institucioni i drejtorisë përgjithshme të arkivave është vlerësuar, do të thoja, historikisht nga gjithë qeverisë shqiptare. Nuk mund të dalloj një qeveri nga tjetra që mos ketë pasur kujdes për këtë institucion, i cili jo vetëm që ruan pasurinë dokumentare, kombëtare, por duhet thënë që është në është themeli i shtetit dhe palca e kombit. Aty është gjithçka që neve kemi. Është diçka e papërsëritshme, nuk përsëritet më. Mund thuhet që edhe një libër është krim kur digjet, kur humbet, por gjithsesi është bërë shumë kopje, dokumenti nuk vetë shumë kopje. Një, dy maksimum, ja dhe tre, nuk mund të ketë më shumë. Me aq eksperiencë që ju keni pasur në gjithë këto vite që ju i përmendët. Mendoni se ju e njini mirë atë pasuri që është aty brenda. Unë ja... Sa një drejtues është informuar për çfarë ka brenda? Në qoftë se ai drejtues unë të paktën kam një kënaqësi jashtëzakonisht të madhe sepse kam nisur nga puna më rëndomt. Për shkak që do të thoja ngjitur me murin e burgut, sot është diçka e bukur ta shikosh se ka ndërtesa të bukura, por atëherë nuk ka patur, ka qenë një kolibe që rinin qend që ruanin gjithatë mjedis super të
të sigurt dhe një barak tjetër ose një, po themi, një dhomë tjetër, kur unë bashkë me një kolegun tim gjistim etiketat në përregjistrativ të mezanë. Po pse e ruani në mënyrë të tillë? Jo, ajo ishte gjithë një, ishte një kompleks i ruajtur mirë. Arkivi aty ka shkuar në vitin 51 ose 52, kur nga një institucion, po themi, civil, kaloi brenda Ministrisë Punëve të Brendshme. Mm-hmm. Dhe në vitet 50 ka qenë brenda Ministrisë Punëve të Brendshme, varet nga Ministri i Punëve të Brendshme. Në fakt, në vitin 63 duhet të varet nga Ministria e Brendshme? Ka vende që e kanë, ka vende që se kanë, por neve jemi shumë mirënjoftës drejtorit të fundit ushtarak që ka qenë General Major Veliteti, hero i luftës së Spanjës, të Francës, një personazh i njohur ndërkombëtarisht, jo vetëm në Shqipëri, mm-hmm. i cili i diplomuar ushtarak Akademinë në Itali, pati vizionin dhe vullnetin edhe këmbgulljen e madhe që të binte qeverinë shqiptare, që ta bënte drejtoria e përgjithshme e arkivave të shtetit, domethënë një institucion civil. Po. Dhe që nga ai moment, nga qershori 63-shit, drejtoria e përgjithshme e arkivave është një institucion i njoftur tashmë në rang republike, civil, nuk ka lidhje më me as me polici, as me ministrit brendshme. Domethënë krijohet më në fund ajo që neve të gjithë arkivistët nuk do të harrojmë kur emrin këtij drejtori, sepse në fundit ai u bë shkaku që ndodhi kjo. Gjë natyrisht që edhe pëlqimi i qeverisë shqiptare. Nga ai vit dhe në vazhdim, po që nga viti i krimit, që nga 49-ta, arkivistët ata që kanë punuar atje, do të thoja, janë nën punë si më të shkëlqyer të shtetit shqiptar. Pse do më thuash? Të shkëlqyer. Në kuptimin e asaj që njerëz që kanë sakrifikuar shumë, sepse nuk ka qenë shumë e lehtë punoja atje. Mm-hmm. Sot ka kushte shumë më të mira, më vonë të shkëlqyera kushte, por vështirësitë e punës kanë qenë jashtëzakonshme. Pra kanë ndryshuar mënyra të punuarit natyrisht, nga një përvojë sovjetike e fillimit. Si ka qenë përvoja sovjetike? Përvoja sovjetike, themi të vërtetën, unë nuk e di në vendin e tyre, ata nuk kanë punuar kështu siç kanë dhënë udhëzimet kështu. Domethënë ndarja e fondeve arkivore, tash unë nuk dua t'ju mërzis me terminologji të tillë, jo pse është bëhet pak shumë akademike. Këshillat e tyre ishin shumë të ndryshme nga ato çfarë bënin në vendin e tyre. Arsyet nuk jemi në gjendje të dim, po thjesht mendoj që kanë qenë arsye politike. Domethënë nuk ka pasur arsye shkencore sore profesionale. Duke filluar nga fillimi i viteve 60 në arkiv, drejtuesit që kanë ardhur, por edhe stafit, kuptohemi, kanë qenë gjithnjë në ngritje nga ana profesionale. Kush e ka bërë përzgjedhjen atyre? Përzgjedhja atyre në fakt, themi të vërtetën, nuk ka qenë ndonjë përzgjedhje. Jo, nga që ka qenë është një staf i shkëlqyer për këtë. I shkëlqyer pse do të thoja, sepse apo i ka bërë puna. Për kushtimi i tyre ka qenë shumë i madh. Duke qenë një punë shumë e mundimshme në të gjitha drejtimet. Domethënë qoftë e vështirë nga ana intelektuale, sepse të është dashur të një gjuhë të huaja, gjuhë të vdekura që nuk fliten më, siç është greqishtja e vjetër, turqishtja e vjetër apo osmanishtja, latinishtja, shqipja e vjetër. Sot neve flasim me një vesh me njëri tjetrin, por në qoftë se unë do t'ju thoja një fjali të shekullit 19, juve me e dini italisën do qeshni, dhe të tjerë do qeshin, unë do ta them. Beqim në Sara Kapace me punuajnë kësti afari. Kjo shqipja që është folur në shekullin 19, një fjalë turqish, një italisht, një shqip, do të thotë që edhe shkrimet, kongresin manastirit gjithë e dim, por nuk ka qenë ai alfabet dhe më përpara. Të tëra këto janë vështirësi, nga ana intelektuale, duhet të njihje institucionet shtetërore të shtetit shqiptar, qofshin ato qendrore dhe vendore, institucione fetare, personalitete, gjitha këto nuk i mësoje dot në shkollë, se në shkollë nuk ishe. Mm-hmm. Ne kishim dokumentacionin e komitetit fetare, nuk e dinim si ishin të organizuara, se mësonim dot gjikundi, e kupton? E kupton. Dhe mbi të gjitha, ka qenë edhe një punë e rëndë fizike, e nuk di të ta them. Pse e punë rënd fizike? Se çdo gjë bësh me dorë. Keni parasysh kur mbani dy libra sa të rënda janë? Mendo të mbash gjithmonë ato kutijat me materiale, dosje, të gjitha bëshin me krahët tona.
kur flas të miat, por dhe ata atyre që qenë para meje. Dhe pastaj, mjetët që përdoreshim për disinfektimin, apo dezacidifikimin, apo deratizimin, apo gjithë të që për të mbrojtur dokumentin, kanë që njerëz zakonisht rrezikshme për shëndetin e njerëzve. Unë të them që në vitet, për shumë DDD-ja e përdorur me, jo me doza minimale, po me doza që sot kur hap një regjistër, një sigjil të shekullit të 17, apo 18 të Sherijeve të Beratit, apo të Shkodrës, apo të Tiranës, kur e hap, a mund të ketë dy gishtë ende DDD-ja e mbetur në ato kora. DDD-ja ishte në vitet 50, po DDD-ja për morat, po DDD-ja edhe për pleshtin e letrës, DDD-ja edhe për këpurdha, më vonë edhe kemi përdorur kautrinën, neocidin, më dhe ka të tjera, po të gjitha janë të dëmshme për shëndetin. Kështu që nisëm nga kjo, punojësit e arkivave, më thonë të atë institucioni, kishin ditë pushimi më shumë, sa në punësit e tjerë të shtetit, kishin qumshtin, kishin përpajset. Deri në çka? Këto kanë qënë deri kur filloj burokracia e famshme, lufta kundra burokracis, me gjitha të, edhe në nivelin e pagave, gjithmon ka pasu një loj kujdesi për këta njerës, të cilët, thoni një shprejë, kur kanë shkuar unë, ma kanë thënë, nuse ku kalle këmbët, të rëndshin dhëmbët. Do thot që këtu hyre dhe mos dilë shkur, sepse është edhe një loj, po themi, jo filozofie, po është një praktike të gjitha vëndëve. Sa është stafi i këti institucioni? Stafin unë e lash me 155 punonjës në të gjithë Shqipërinë. Se thua, e lash ka ndryshime? Normalisht ka ndryshime. Kemi shkurtime? Nuk di të ta them këtë. Detajet këto? Jo, nuk janë pjesë më tashme e imja, por punojësit e arkivave në gjithë botën janë njerëz të cilët i shërbejnë shtetit. Qarkullojnë këta njerëz nga eksperienca juaj, pra i sa keni pasur? Jo, jo, unë kam pasur fatin të në komunikime me të duaj. Të njihem direkt me ta, të komunikoj, të kryej specializime jashtë për arkivat, në Francë, në Zvicër, në Itali, të marr pjesë në forume ndërkombëtare, sepse drejtoria e përgjithshme e arkivave. Dhe çfarë eksperiencë ke marr prej tyre? Duhet thënë nga viti 1974 është antare me drejtat plota të grupit A të Këshillit Ndërkombëtar të Arkivave. Është paksa një gjë veçantë për periudhën, se përfituron në 74-ën, arkivat hynë në shkencat shoqërore, atëherë nuk ishte, mund të ishte inxhinier, doktor, veteriner dhe të shkoje jashtë me specializim, por për arkivat ishte pak më e vështirë. Megjithatë neve merrim literaturë, duhet të thënë që titullarët janë kujdesur, ti sjellin, unë mund të përmendja disa prej tyre si Skënder Hajro, Spiro Rusho, Thoma Murzaku, po flas për ata para 90-s. Se mas në 10-ës janë ende shumë aktiv, por shirë dhe mua, kështu që nuk po i përmendem emrat e tyre, të cilët, sidomos Skënder Hajro, më kjeton më, i cili shqipëronte edhe vetë literaturë në ndim të arkivistëve. E gjithë kjo bënte që arkivistët ishin gjithnjë e në rritje, natyrisht vinin nga Fakulteti Historisë në pjesën dërmuse, kishte nga Gjule Tërsia, ndoshta më pak nga juridiku. Mbas 90-s ka pas prurje edhe nga fakultetet të tjera, por gjithsesi sipas sektorëve, jo sipas sektorëve, si përzgjedhja. Përzgjedhja është bërë natyrisht duke parë një listë notash, më thon rezultatet e tyre në shkollë. Vazhdon përsëri me këtë njoja, me këtë standard? Nuk di tash të them, por njoja gjuhëve huaja është një detyrim shumë i madh për ata që punojnë atje. Sepse përveç se kanë dokumentacion në gjuhë huaj, eva, është problemi tjetër që ti nuk ke në gjendje të komunikosh edhe të marrësh të rën që vjen dhe e reja vjen. E kuptova. Sepse ka revista që boton Këshillin Ndërkombëtar i Arkivave, Tryeza Rrugullakët e Arkivave Europiane, ka forume të ndryshme. Ti lëm të gjitha këto. Kështu që kalojmë në disa më jep mundësi të bëj disa pyetje për të cilat un kam këshëri, por besoj edhe për. Dhe për atë që më the, punojësit e arkivave nuk lëvizin sepse nën punës arkivisti historikisht ka qenë i besuar, i po themi në thojza, por ai që ruan dokumentin. Dhe dokumenti është pushtet. Shumë e rëndësishme. Kjo është. Sa është karriera juaj në këtë institucion? Nga 70, i dua shkurt përgjigjet. 37 vjet e disa muaj. 37 vjet. Tani
Po t'i referohemi institucionit rëndësin që ka dokumentacionit, të cilin duhet ta njohësh mirë dhe me detaj, mendoj, po flas këtu si një gazetar, po bileta bim ta marim si një biset ku ne bim një analizë logike. Pra, një drejtues që merr një institucion të tillë, është shumë e rëndësishme që ai ta njohë pasurinë që ka brenda ky institucion. Dhe unë mendoj që kjo karrierë 37 vjeçare ka shërbyer në një farë mënyre që ne të kemi një lloj besimi për drejtuesin që ka në dorë, si themi, këtë lloj pushteti. Në momentin që bëhet një zëvendësim, është pak e vështirë. A është informuar personi me cilin merr, si themi, çelësat e këtij pushteti për ta administruar? Ktu fillon një pikë pyetje. Si më ndonë? Atere, jo më kotas thash që në fillim unë kam filluar... Pra ndaj ndoshta lëvizjet në disa institucione duhet jenë them më të matura, më të... Të shikjo është pjesa jote sigurisht, si gazetare dhe si qytetare. Sepse nuk është një detyrë si gjithë detyrat e tjera, me cilët qarkullimi mund tjetë më i letë, sepse duhet eksperiencë. Atere, unë duhet të them... Ose duhet trajnuar një drejtues, ndoshta do t'ishte më mirë, duhet të trajnuar për para se të marrë një detyrë të tillë. Atëherë unë do të them përvojën që ka patur ai institucion ndër vite. Natyrisht titullarët kanë ardhur nga jashtë institucionit. Por ajo që ka qenë shumë e rëndësishme, do të them deri tek ai që qep përpara me profesor Shaban Sinani. Po. I cili natyrisht edhe ai vinte nga një institucion shkencor. Sigurisht. Nuk vinte, po themi, nga një bot po e më njëri, kualifikuar. Normalisht nuk vjet fare në diskutim. Profesor Sinani, kur erdi në arkiv, i gjithë stafi që ishte atje, ishin si puna ime. Mm-hmm. Do të thotë që kishin vite, dikush 30, dikush 40, s'ka rëndësi, po kishte vite, dhe për isë vërtetës ka qënë jashtëzakonisht bashkëpunus. Mm-hmm. Këtë na duhet ta pranojmë, na dëgjon, neve ja kemi kujtuar dhe kujtojmë vazhdimisht. Po kjo është normale? Për para ti ka qënë doktor Zamir Shtylla. Po kjo është normale, zonë e vila, bashkëpunimi? Pse ta thash këtë? Unë jam pak sa një përjashtim, sepse doktor Zamir Shtylla dhe profesor Luan Maltezi, Gazmend Shpuza, profesor Gazmend, janë një sër profesorësh dhe doktorësh që kanë ardhur, sepse vini nga institucione shkencore, të botës akademike, apo nga universiteti si profesor Thomai. Më përpara ishin në punës të lartë të administratës shqiptare. Unë jam pak sa e veçantë, sepse për herë të parë qëllon që një arkivist në karrierën e vetë, sepse unë edhe disertacionin tim, gjithë punimet e mia i kam bazuara histori, por brenda arkivit ton, e kupto, vjen nga radhët e arkivistëve, me një karrierë me të gjitha nivellet që ka atje brenda. Do të thotë, unë kam qenë punojse thjesht, unë kam qenë specialiste, kam qenë shefe sektori, i ke kaluar të gjitha... Që të gjitha, do të thotë, nivellet. Të gjitha shpesherë bëjnë shakam, bëjnë unë shakam, them, kam patur më shumë atje se sa në shpinë time mbasi martese. Mirë. Dhe e para grua, dhe e para arkiviste në profesion. Gjë që në arkivat jashtë, në më thënë të huaja, është pothuaj normale, që ata bëjnë karrierën atje brenda, janë stafi brendshëm dhe duke që bëjnë karrierën në një profesion. Bëjnë karrierën. Unë nuk provova të bëja karrierë në vend, në një institucion tjetër, sepse gjykova e desha profesionin, sepse është jashtëzakonisht i bukur, shumë i lodhshëm, shumë i mundimshëm, normal, por që të bën të ndjehesh për ditë fëmijë. Pse? Sepse për ditë mëson një gjë të re. Mirë. Që ti nuk e ke mundsin në asnjë vend tjetër ta. Ai arkiv mban, si themi, historinë e një vendi. Shikova jo vetëm të shqiptarëve që janë këtu, dhe shqiptarëve jashtë kufive. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra në ata arkiva ka shumë dokumente. Shumë. Mund të themi a janë manipuluar dokumentet? Kemi dhe a ka ruajtur zonja Nevila përveç dokumenteve serioze, por edhe dokumenta të manipuluara? Ne jemi një popull që kemi bërë shumë histori, është të shkruar shumë histori, po është shkruar edhe vërteta, është shkruar edhe gënjesht. Në këtë, si qëndron në Nevila Nika? Shka, dhe sa koshiente, sa e ndërgjeshme ke qënë dhe
Dua të di, tani e jashtë institucionet dhe mund të flasë shqipisht. Jo, mund të flasë. Si e ke ndjer veten në atëre, shiko, të themi të vërtetë, të qenurit atje brenda, të pasurit koleg dhe e pror jashtëzakonisht të ndërgjegjshëm dhe mbi të gjitha qytetarët e jashtëzakonshëm patriotë. Ndërgjegjja e tyre në radhë të parë vjen po ta nisim nga puna, që ata duhet jenë të përgjegjshëm për të bërë punën që ju caktohet. Por edhe kur kjo punë nuk është e drejtë. Jo, jo. Po për të punës si e detyruar. Jo, të vësh dhe gjëra. Ka ndodhur kështu? Jo, absolutisht. Prandaj po të thonë atë. Sepse auditori është kurioz pikërisht për këtë. Diktë. Atëherë, nisur thash nga një kohë kaq shumë e gjatë brenda asaj ndërtese. Un mund të them pa asnjë lloj, më thon, më dyshje që përveç se kolegëve të mi e prorve të mi, të gjitha niveleve, një pjesë për tyre dhe nuk jetojnë më, themi të vërtetën, më duhet të them që ata kanë qënë, jo vetëm profesionistë të mirë, por dhe qytetarë dhe patriotë i jashtëzakonshëm, pse të po ta përsëris këtë. Në kushtet kur digjeshin pasuritë e jashtëzakonshme të komuniteteve fetare, në kushtet kur dikush kishte një pasoj për arsye politike, do të thot arrestoj, burgose, internoj, apo largoj jashtë atë dheut ratisej, që është rasti Mitat Frashit, po them, apo Mustafa Krujës, punojësit e arkivave kanë grumbulluar gjithçka. Nuk kanë vendor të absolutisht asgjë. Do të thotë që me shumë mund, me shumë sakrific, kanë ruajtur dhe kanë zjerë ndoshta dhe nga tura e zjarrit dokumentet e kishës, të xhamis, të teqes, të tyrbes, të manastiri, sepse kanë gjykuar pasuri kombëtare. Në këto janë edhe kodikët që gjithë kanë folur për to, por dhe shumë dokumenta tjera që ndoshta kanë dhe shumë vlerë për neve se sa... Mos binit atëre në një kontradikt me vetë politikën dhe... Jo, ato shpar vetë shteti atëre. Jo, një sekund. Ja tërshëm, sistemi indishtë. Jam duke folur deri në 92-shin. Në 92-shin, në arkivin ton, u derf një arkiv tjetër, i cili nuk ishin kur pjesë e jona. E the bukur, u derf. U derf, sepse kështu është termi arkivor. Derdhje dokumentesh. Në më thënë, kur i dorëzon, ti i sjell tek neve. Erdhi arkivi ish Komiteti Qendror apo ish Partisë Punës së Shqipërisë. Që një vendim i tij. Erdhi arkivi i ri. Erdhi një arkiv i vjetër dhe i ri, neve nuk e dinim se çfarë ishte. Kishim vetëm kontakte me ata punonjës për arsye të profesionit. Vini, këshilloheshin, duhet ta themi këtë. Ne jemi këshilluar për çdo punë tonën me institute shkencore, të historisë, të akademisë, universiteteve, për çdo punë që na duhej. Ky arkiv kishim një ori se për skemat e klasifikimi, që anë mund kishim për, por nuk e dinim si dokument. Atere këtu fillon kjo pjesa që më thua mua, ka dokumente që janë të manipuluar apo jo. Por isë vërtetës duhet të them që dokument të manipuluar, ti do të thuash një dokument në letër, në foto, apo në audio, apo në edhe me imazh. Në të treja. Në të treja. Atere, do të them që... Ja, njësim nga foto, e. Për shumë. Ajo që është në foto, unë kam dhënë dhe intervjistë shumë vite përpara. Mjaft të referohemi aktit të pavarësisë, me cilën janë bërë shumë dërhyrje manipuluese. Por akti i pavarësisë është dhe me gjitha firmat. Do të thonë, nuk është se nuk e kemi imazhin e tij me gjitha firmat. U gjet, është tek neve, është në bibliotekën kombëtare Botimi i Lefnosit, është në fototekën Marubi, fotografia që i ka bërë Marubi, i aktit original. Do të thotë, nuk është se nuk është. Po. Kur nuk do të jetë, atëherë do të themi që u manipulua dhe nuk gjendet më. Dhe kjo është fatkeqësi. Fotografi për shumë? Në fotografi, kemi fotografi se quhet original, se fotografia bën shumë kopje, po themi originali, që është një brigad partizane, po flasë se kemi 70 vjetorin e mbarimit luftës. Një brigad partizane, komandanti për të zezën e vetë, na pas ka qenë armik, ka ikur. Atja kanë hequr kokën aty. Dhe kanë vënë një kokë tjetër. Mund mos kanë vënë asnjë kokë, por nuk kanë pasur turp ta lënë edhe trupin ashtu, të vënë një pemë aty. Do të thonë, retushe dhe manipulime shumë të shëmtuara. Por ne kemi originalin. Tashi kjo është që është përdorur për propagandë, ideologjinë, thash. Tani e kuptoj frustracionin brenda atij institucioni tuaj.
Jo, po kjo ishte që na erdhi, ne nuk e kishim bërë ndonjëherë këtë. Do të thotë ne nuk ekzistonte një gjë e tillë. Nëse në audio dëgjohet mirë që Eva me Nevilën po flet, dikush që do ta zbardhi, shumë pasazhe të bisedës tonë i heq. Ky është manipulim, por unë kam audion, e dëgjoj dhe po të dua. Më thonë, sot e bëj. Kuptohet që a ishë arkivi partis. Ma të bënë që di, zonja Nevila, do me thonë, ju thoni që janë bërë manipulime, por originali është ruajtur. Po. Por nuk kanë menduar që... Jo, nuk e kanë menduar kur. Që do njëri... njëri ju nuk e mendoj që do plake. Që e vërteta do... Njëri ju nuk do mbete më viktim. Shiko, njëri ju është i sudishme, që një sudishme, në na ime thotë... Mu ta konsiderojnë pak naivitet? Jo, nuk është naivitet. Perëndia ka vënë kujtesën dhe harresën. Mm-hmm. Dhe shkojnë të dyja paralel. Ka momenti që ti e harron që do vi një ditë që të dalës. Prandaj dhe zëvënda jo shpreja, zonja Nevila, që nuk ka rëndësi shkrimi historisë e sa e vërteta. E vërteta. Kështu që neve kemi ruajtur, themi të vërtetën, kemi parë që audio, imazhi që shikojmë, nuk përputhet me atë që çka është shkruar, por natyrisht ai që vjen studion, një studius me integritet e kupton që kjo nuk shkon, më thënë, kjo që është shkruajtur, ja kemi vëdhën mundësin ta dëgjoj edhe në audio, jemi munduar dhe neve të bëjmë digitalizimin e tyre për të pasur mundësi, lehtësi, për t'ja komunikuar gjithmonë studiusve që janë, po themi, jo vetëm me emër, por që premtojnë, sëse njerëz që vinë në arkiv për të studuar, për të shkruajtur libra, sot mund të shkruaj shumë njerëz libra, nuk kanë më detyrimin të kërkojnë leje në Komitetin Qendror për të botuar libër. Nuk kanë sot detyrim të gjitha institucionet mund të botojnë çfarë të duar, revista, gazeta, libra, për të kërkuar, sepse para 90-s ka qenë detyrim, nëse nuk të jepte lejen për një art, për titullin e revistës, gazetës apo të librit, ti nuk botoje dot. Sot botojnë të gjithë. Kjo është bota e lirë, ne jemi të lirë sot të botojmë, të flasim, të shkruajmë si ta duam, se nuk i kërkojmë leje njerëzit, ama leje duhet i kërkojmë publikut nëse shkruajmë pastaj gjëra që edhe nuk shkojnë. Përsëri ndalem te karriera jote, 37 vjet janë shumë. Kjo tregon që edhe puna juaj ka qenë një punë saktë. Si keni arritur ta fitoni besimin e nomenklaturës? Po, të tashme. Në fakt, jo vetëm për mua, por për të gjithë, ne jemi konsideruar, thash edhe një herë, nën punës të devotshëm të shtetit shqiptar. Dhe devotshmëria mund edhe përkushtimi dhe profesionalizmi ka shumë metra. Ka qenë një punë me vullnet të lirë nga ana juaj apo shpesh herë jeni ndjerë edhe shtrënguar? Absolutisht asnjëherë. Sa keni ndjerë këtë? Asnjëherë. Absolutisht asnjëherë. As si titullare dhe as si. Jo, duke referuar që her pas here aty kishte derdhje. Duke referuar fjalës që derdhje, jo. Gjetjes tuaj si veprim, si akt. Ne ashtu e përdorim. Jo, nuk ka patur asnjëherë, Eva, themi të vërtetën. Nuk ka patur absolutisht asnjëherë. Natyrisht mbas 90-s jemi ndjerë më të lirë sepse dolën edhe ligjet për arkivat, kishin 1984, si ishte shumë i thjeshtë, i pari. Edhe ishim shumë me fat që ja dolëm ban ta miratonim nga kuvendi popullor. Miratuam një tjetër në 93-shin, kemi një tjetër të 2003-shit i cili është në parametrat, po themi, ndërkombëtar. Kështu që ne nuk e kemi ndjerë. Më thëmë, këto duhet ta them me gërma të mdhaja, kur kush nuk ka bërë asë një lojtë trysnije, jo vetëm në instacjat e larta, apo asë ato më të ulta, temi të vërtetën, arkivi e kryoj atë që ne jemi për të gjithë njësoj, për mneve, për mua personalisht, ka qenë shumë e rëndësishme kjo, duke qenë që njerëzit i gjithë pyesin nga je, sepse duan të duan nga anë të veta. Unë fatmirësisht jam nga në gjithë kajet e Shqipërisë, me origjinë, por jam vajzë e këtij qyteti, e kisha këtë lloj komoditeti. Natyrisht kur flas dukem që jam nga Toskëria, por mund ta kthej edhe pak gegrisht, për shaka, sepse jam e detyruar të flas gjuhën zyrtare, nuk mund të bëj ndryshe, ta flas dhe ta shkruaj, duke qenë nga dy familje që janë pjesë e historisë së Shqipërisë, me shumë, po thajmi,
emër në jug dhe në veri të Shqipërisë. Sigurisht. Jam kam qenë. Ju jeni një familje patriotë. Shumë shumë e kujdesshme të trajtoj të gjitha ngjyrimet politike, të gjitha ngjyrimet krajinore, të gjitha ngjyrimet fetare, sepse edhe pse ne nuk jemi shumë besimtarë si popull, gjithsesi është dhe ky lloj elementi. Fakti që i cilësoni tregon që ndoshta në këtë periudhë edhe të ndryshimit tuaj si pozicion, jeni ndjer pak e frustruar nga opinioni publik. Por le të marrim çik etapën e dytë. Ta jemi shkëputur sistemit të parë, sistemit të ish nomenklaturës dhe jemi futur në një sistem të ri, në sistemin demokratik. Ndryshoi linja e të vepruarit brenda institucionit arkivave të shtetit në këtë kaos, në këtë tranzicion, do të thosha, politik, social, a ka pasur... A ka ndodhur? Jo, kjo është. Po i lë të gjitha kështu me pika pika reticens që nuk kupton, sepse shpesh herë flitet për abuzime brenda institucionit. Shiko, janë thjesht hipoteza, alibime. Un Eva në kaq vite do të thotë që opinionit publik për interesa për konflikte nga 91-shi deri para pak muajsh, mund të kem takuar mijëra e mijëra qytetarë. Mund t'i kem takuar disa minuta në por, mund t'i kem takuar te dera, në rrugë kur dal që bëj psonis, kudo që jam në kafe, në zyrëtime, pa fundësisht kam takuar njerëz. Çfarë kam konstatuar? Mos njoftja njerëzve nga ana e publikut shqiptar, çfarë ishte ai institucion dhe çfarë është, sjell keq kuptim. Kjo është e natyrshme. Është drejt. Edhe un po të shkoj në një institucion që kur nuk kam shkuar, un do t'i them historinë shkurt të një burri, do t'ja them dhe emrin, Ibrahim Koni. Një zotëri që vinte nga një fshat në shtaj Kavajës, po jam duke folur për 93-shin, që njerëzit ishin vjen, kërkojnë ndihmë, unë e takova tek dera, ti mbaruan punë, ai sa munden ti mbaronin punë, kërkon dhe disa dokumenta të tia. Muaj më vonë, më thonë të kërkon filani. Unë them vërtetën, në kjela pak, thashu, qa ti them, se si kemi qetur gjithë tjetër, s'kam qa të... Me gjitha të idola. Ai më përshëndeti, i thashu, pse je munduar? Jo, tha, nuk kam ardhë për ty, tha. Për të kërku. Ka marrë tha vish me të pantha edhe me të thëntha, si e me shnet. Tha shmirë, falim dhirë, nga shpia mirë, fmi si ke mirë. Tha, unë tha ka marrë tha me të pyth, tha se je i pari njeri që më ke prit në një zyrë shteti sa jam bërë kaqë. Do të thotë, merdi shumë mirë, po edhe sot kërë e kujtoj më mbushën sytë me lotë. Një njeri që kur s'kishte trokitur në një zyrë, ose kur nuk ja kishte hapur derën njeri. Do thot që keqkuptime kishte nga më tragjiket. Vinin te dera jon dhe thoshin ku e ka mundosjen time. Nuk kemi ne, nuk kemi drejtori policie, nuk kemi. Pra ka një mungesë informacioni. Kishte shumë mungesë informacioni. Mungesa e informacionit apo ka akoma? Si edhe ka, edhe ka ende, sepse duke qenë që neve dolëm, po themi, paksa si në pararoje për t'i shërbyer qytetarëve sa më shumë t'ishte mundur. Në çfarë do lloj drejtimi, qoftë për probleme pronësie, ajo që është më delikatja sot, qoftë për probleme të familjeve të tyre, qoftë për një temp, në fakt që është sik shumë delikat, shumë delikat dhe ndjesh. Shumë ndjesh. Do bëj edhe një pyetje tjetër të drejtë. Kështu që e gjithë kjo bëri që njerëzit edhe duke folur me njëri tjetrin kanë pasur këtë lloj që unë i luajtë atëherë, nga ne nuk kemi hipotek, ne nuk kemi kadastër si arkiv, se duke fol ne po nuk jam pjesa asaj atë institucioni, ma nuk i ka këto lloj dokumentash. Atje ka dokumente për pagimin e taksave, që vërteton që ke qenë pronar, për efekt të taksave është bërë dhe një lloj regjistrimi. Për toka shtetërore ka, besoj. Për të gjitha, në një formë ose një tjetër, për shpronësime, për konfiskime, për, do të thonë, kanë gjëra nga më të ndryshme. Ka ndodhur që të ke ndërhyrë të tokat shtetërore për t'i privatizuar. Për shumë, ja, marrë një fakt pak, që vetë si banal, po nuk është banal, se shumë e rëndësishme, me prono nuk bëhet shaka. Për shumë, dikur, shtëpit private, një pjesë të oborove, ishin, që ishin tokë publike. Në përdorim. Në përdorim. Si është vepruar, a ka pas ndërhyrje në këto rase, që këto toka,
për shumë t'i këthyr në toka private, kur në fakt, ato kanë gjënë në... Pronë private. Shikot, të themi të vërtetën, ajo që ka ndodhur me pronën në Shqipëri... Pra, ka ndodhur? Shiko, edhe ka ndodhur. Ti jemi pak të vërtetë. Jo, edhe ka ndodhur. Po them pak se e di që je një çike shtrënguar për vetë pozicionin. Jo, ka ndodhur. Nuk po ta mahoja. Janë gjëra që edhe ka ndodhur, këtë po të them. Nuk jam në gjendje të them sepse unë e para punës nuk jam juriste në formimin tim. Po. E dyta, të them të vërtetën, ka qenë kaq e madhe lodhja për të shërbyer institucionit shtetëror, që do të thot një agjensie, një gjykate, një prokurorie, një ministrie, një kujdo, një enti private, edhe qytetarit, kuptohemi, një avokati, një kujdo i kemi shërbyer, se që nuk donim, dhe normalisht s'kishim se ta dinim, deri ku shkonte problemi Eva. Do të thot, Eva erdhi te unë, avokati i Evës erdhi, gjykata erdhi, ky erdhi, unë nuk e doja më. Sepse në fundit nuk është më e jona. Neve shërbejmë vazhdimisht të njëjtin dokument, i cili përdoret pastaj për të gjykuar. Po si e shërbeni këtë dokument? Ne e shërbejmë, më thënë, arkivi e shërbejmë... Ka disa regula, ka regull, në konform originalit. Do të thot, thjesht një fotokopje e cila ka indikacion arkivor, me një shkresë për cilëse e cila ka të shënuar nga cili fond, cila dosje, cili vit ka dalë. Sëse ti nëse mua më ka qëlluar qytetar, sëse ka dhe qytetar të pandërgjegjshëm, të me të vërtetën, që unë i kam dhënë 4 fotokopje me indikacion arkivor. Është rikthyer, ka thënë i dua dhe njëherë. Si urdhëron dhe njëherë do t'i marrësh. 2 herë, 3 herë, 4, 10, sa dush ti. Po? Ka e që një dokument që i kësha dhënë unë, dhe kishë bërë një fotokopje tjetër, të një dokumenti që si shtetë e neve. Ka dhe qytetarë të tilë. Po pse duhet ta bëj një veprim të tillë? Sepse dokumenti që kishte zëvendësuar, ato që ne ve kishim dhënë, si duket nuk i bënte shumë punë. I prishte atë të vetën dhe kishte futur diçka tjetër, natyrisht të bërë në shtëpinë e tij. Neve konstatojmë për një herë sepse ruhen dhe kopjet. E atyre që neve japim. Do të thot që gjithçka është e mirë organizuar për të mos krijuar probleme të paktën në atë ndërtesën, kuptohemi, që atje tjeti sigurt kur vjen dhe prokurori, tjeti sigurt kur vjen dhe gjykatësi, dhe kemi bërë dhe procese gjyqësore, atje kemi lejuar për të mos nxjerr dokumentat jashtë, me qëse ishin në sasi të mdhaja, kishte një konflikt të madhë pronësie në 94 ose 95, mos gabojmë, kemi ofruar një mjedis tonin, ka ardhur trupi gjykuës atje me gjitha pa praninë tonë, të kuptohemi, ku i kam parë. Natyrisht i shojmë në laboratoret e kriminalistikës për të verifikuar nëse ka probleme, sëse duhet të themi që fenomeni falsifikimit dhe i problemit të pronës në Shqipëri lind fuqishëm që ditën që ne ngrem flamurin e pavarësisë. Njerëzve mund t'i duket shumë e çuditshme, por ditën që shkëputesh nga një perandorie stërmadhe, që stërkontrollonte gjithçka, që regjistronte gjithçka, vitet e fundit të atij sundimi ka një shthurje të gjithë, po themi problemit të parasë, të taksës. Kua ka burimi kjo shturje? Shturje ka se perandoria Osmane ishte në kalëzime sipër, por nuk kishte mundësi të kontrollonte më aq fuqishëm si që kishte bërë më përpara. Cilat janë duar që e nisën këtë shturje? Shturje, shiko, në çdo shpërbërje gjithmonë fenomeni... Është një dorë huaj apo një dorë brendshme? Jo, janë të gjithë, nuk mund t'ia vësh gishtin Evës apo Nevilës, janë të gjithë, sepse të gjithë dikush më shumë e dikush më pak e ka bërë. Ajo që të thash unë, mbas mbarimit të luftës së dytë botërore, do të thotë në dhjetor 24, po filloi nga janari 25-s, ka një problematik tjetër. Prona nuk konsiderohet më, po themi, e shenjtë, prona nuk është më asgjë, rrezik ta ishim dhe nga fjalori, dhe ndaj saj ka një sulm, po themi, jo të bazuar në ligj. Ka një ligj që falen borxhet, po mirë të qytetarit ndaj shtetit, se ishin të varfër, po jo midis ne të dyjave. Unë kam marrë borxh ty, taksira të ke ditë ma falësh mua, borxhi që më ke dhënë. Është krejtësisht e pakuptin, po kur falen borxhi, ishte edhe një prom brapa këtij borxhi. E kupton, është një kalvar i tërë që u ngatrua shumë keq. Aq më tepër që në momentin kur mbyllet Ministria e Drejtësisë, vitet 60, mbyllja Ministrisë Drejtësisë dhe zbrasira që krijohet për gati 3 dekada, mos pasje Ministri Drejtësie, nuk është vetëm fakti që njerëzit janë dënuar drejtësinë e bën populli, por
nuk u kontrolluan hipotekat. Sa me pason që flisni. Jo, nuk e kuptoj që punën e keni bërë me shumë dashuri. Jo, Eva, nuk u kontrolluan hipotekat, nuk u kontrolluan noterët, sepse noterët privat, avoketët nuk kishte më, dhe gjithçka filloi të shpërbëhej. Kjo është shpërbërja. Nuk kontrollohet më dhe shpërbëhet. Ne u munduam fuqishëm ta vëmë në zotërim gjendjen pas 90-s. Ishte pak sa problematike, por duhet të thënë, atë pasuri që neve na ishte derdhur para 90-s, nuk e dëmtoj në Thenjishi, nuk e dëmtoj në Fedyshi, nuk e dëmtoj në 97-a dhe vazhdojmë të jetë ajo që ka qënë. Jemi në fund, zonja Nevila, më duhet të të përcjell, por më vjen mirë për të paktën për lajmin e fundit që mësova prej teje që ke filluar në Kuvendin Popullor, më vjen mirë të paktën që intelektual si ju të paktën nuk i mungojnë institucioneve, gjithsesi. Tërheqim vëmendjen e drejtuesve. Për të mos i humbur gjithsesi, për fal eksperiencës, por edhe ju keni treguar që edhe punën e bëni me shumë dashuri. Unë ju falenderoj. Nuk do të vazhdoj më tu. Do doja që vërtet kjo intervistë ishte shumë e gjatë, por le ta lëm kaq, pse jo mund të kemi rast përsëri për të folur. Ka raste plot, falenderoj për ftesën. Natyrisht puna të mban gjallë, unë jam e nderuar që punoj, sido që tjetë është një institucion i nderuar. Të rëjë suksese. Falenderit. Nuk po të mbajmë gjallë se dhe ju keni impenjime tuaj. Atëre do të ndjekim shtypin e ditës. Pra, i rikthemi dhe një shtypit të ditës titujve të gazetave, pas pak do të flasim për një temë shumë interesante, do të flasim për urbanizimin në përgjithësisht Shqipërisë, por sigurisht të metropoli do të kemi profesor doktor Besnik Aliaj. Pas pak. Përsëri në studio, unë kam një tjetër të ftuar që vjen nga fusha e arkitekturës, profesor doktor Besnik Aliaj, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, është kënaqësi, flasim dhe të prekim ato problematika që në fund fundit i prek syri, janë të ndjeshme, krijojnë shpeshherë polemika, pa kënaqësira, dhe jemi këtu shpeshherë me ekspert për të diskutuar, për të gjetur rrugë alternative për të krijuar pse jo edhe një auditor të hapur edhe me teleshikuesit apo dëgjuesit, sepse ky është një emision që shkon si në radio ashtu edhe në televizion. Po ndiqja CV-n tuaj, keni një CV shumë interesante. Unë në fakt ju kam ftuar si ekspert, sepse ju jeni një njohës shumë i mirë, do të thosha, për sa i takon fushës për atë planifikimit urban, por po t'i referohem në fakt CV-së tuaj, shumë interesante, arkitekt, urbanist, ekspert i planifikimit urban në nivel komuniteti, në qeverisje vendore, në institucione akademike, kërkimore, shkencore, e që e vetëm pak të ndëruar, sincerisht. Por keni edhe një mënyrë elokuente, bindse me auditorin. Nga vjen kjo? Do shta profili juaj si pedagog, ju kanë ndihmuar, diçka natyrale, e fitua? Në fakt, duhet t'jeti bashkimit të dyve. Një anë ka qenë fakti që duke u marrë me arkitekturën edhe gjithë ato profesione që vërtiten rreth saj, në farë mënyrë ajo është një profesion që të stimulon kreativitetin edhe komunikimin. Pastaj mua më ka ndihmuar shumë futja në botën akademike, komunikimi me auditor studentësh, madje mund të them deri në momentin e shkuarjes në këtë vendim, në fillim viteve 90. Kam filluar si asistent pedagog në Universitetin e Tiranës, domethënë kam qenë si gjithë tjerët ndoshta dhe i turpshëm komunikim. Por kjo ishte një sfidë e cila më ka ndihmuar pastaj edhe në pafaqësimet e mia profesionale apo dhe politike kur kam pasur angazhime të tilla. Shoqëria shqiptare mendoj se ka nevojë për një imazh të mirë të vetvetes dhe këtë natyrisht do t'ja japin arkitektët tan. Mendon se arkitektët tan, arkitektët shqiptar, në një farë mënyrë po e bëjnë mirë këtë? Jo, më duhet të them këtë gjë që shkolla shqiptare e arkitekturës në përgjithësi është në një krizë. Është një krizë që trashëgohet nga e kaluara për shkak të faktit që ne kemi qenë të izoluar dhe këto lloj profesionesh, sikurse edhe artet, nuk kanë qenë shumë të zhvilluara. Nuk kanë qenë shumë të zhvilluara, madje arkitektura, ju e dini, sikurse edhe disa fusha tjera sensitive, njerëzit kanë qenë të ndëshkuar dhe të rrezikuar gjithkohës. Dhe kjo ka imponuar një lloj frike në gjithë këtë komunitet profesionistësh. Faktori i dytë ka qenë mungesa e literaturës dhe ekspozimit ndërkombëtar. Dhe kjo bëri që sidomos në vitet 90 lulzoi pastaj i bumi i le të themi i zhvendosjes demografike të popullsisë, kërkesa për strehim bëri që edhe një arkitekt i sapo mbaruar
të ishte, të kishte pa problem punë, të merrte dhe ndërtonte ndërtesë shumë katëshe, ndërkohë që në vendet tjera kjo është duhet punosh të rjetën për të arritur në këtë nivel. Pra, në një farë mënyre, ai nivel që u trashëgua nga kaluara u përkëdhel dhe nuk pati stimulim për të zhvilluar nga pikpamja profesionale dhe intelektuale. Mm-hmm. Derisa në fillim viteve 2000 kemi pasur disa konkurse ndërkombëtare. Mm-hmm. Prania e ekspertëve tuaj solli një lloj provokimi, një tronditje, një shokim, mm-hmm. i bëri mirë debatet. Por ndërkohë, mbas le të themi gati 22 vjetësh ndryshimesh, 23 vjetësh, kemi arritur në një pikë ku tashmë janë kristalizuar edhe institucione alternative të arkitekturës apo të planifikimit, kemi disa shkolla arkitekture në vend, kemi mjaft student që kanë shqiptarë që kanë ikur jashtë, janë rikthyer, mm-hmm. dhe kanë studiuar që nga nivelet shkollore normale deri në doktoraturë. Mm-hmm. Pra kemi ekspertë huaj që vinë punojnë këtu bashkë me shqiptarët dhe në një farë mënyrë gjërat kanë ndryshuar. Por më duhet të them që gjatë kësaj periudhe ndërkohë në Shqipëri ka lulëzuar ajo që quhet kultura turbo, mm-hmm. ose urbanizmi turbo, përfshi dhe shijen publike dhe arkitekturën. Më gazmove dhe më kujtove një shpreh të Goethes, mm-hmm. e ke parasysh Goethe, shkrimtari i famshëm gjerman, ai e cilëson në arkitekturën si muzika e ngurtë. Edhe dalim te kjo turbë. Domethënë kjo muzika shqiptare, domethënë arkitektura shqiptare, çfarë lloj muzike mund ta Kjo është në çfarë zhanri mund ta fusi? Është një lloj muzike estetike që në fakt është e ndikuar nga një lloj krize identiteti dhe kjo është problemi më i madh që ne mm-hmm. ballafaqojmë si shoqëri sot. Mendoj gjithë krizat që kemi ne, unë nuk mendoj se është krizë le të themi ekonomike ose politike, mm-hmm. është shumë një krizë identiteti, ne nuk dim se çfarë jemi dhe çfarë duam të bëjmë dhe kjo shkakton shumë paqartësi, përfshi dhe këtu fushat e arkitekturës dhe të estetikës publike. Në fakt çdo arkitekt flet me zërin e tij, ka një zë të vetin, një zë individual, të cilin ai e zbërthen nëpërmjet gjuhës së formës. Pra, ju keni një gjuhë të veçantë. Ka një Si janë këto zërat e arkitektëve flas të kësaj kohe, të këtij sistemi të ri? Ka një risk shumë të madh për arkitektin sot, që në momentin kur ai krijon diçka dhe kjo realizohet, ajo ngurcohet atje. Mhm. Dhe është dëshmia më e mirë e nëse mund ta quaj reklamës ose anti-reklamës së punës së tij, të vlerave që ai beson, të shijes së tij, mm-hmm. dhe të kontributit që ai jep për këtë kultivim të shijes estetike publike. Mm-hmm. Dhe fatkeqësisht duhet të them se ka probleme shumë të mëdha, por mund të dallosh edhe raste të mira dhe është një sfidë kjo, jo vetëm në Shqipëri, në fakt, në gjithë botën. Ka një shprehje që thuhet 2% e objekteve të stokut të ndërtesave në botë realizohen nga arkitektët e vërtet, pjesa tjetër është mall konsumi. Kjo është për të ardhur keq, në fakt, por nuk duhet të ishte kështu. Ka vende le të themi në Holland, ku kam studiuar atje, le të marrim Rotterdamin. Rotterdami ka qenë një qytet tradicionale, por ndoshta edhe jo më të bukur të Hollandës, ka qenë një mm-hmm. qytet port, qytet i dëmtuar tërësisht nga lufta dytë botërore, i rindërtuar. Por gjatë viteve 80-90 ka ndodhur një lloj revolucioni dhe sot është një qytet që konkuron vetë Amsterdamin, kur qytetin e vendit kulturor, mm-hmm. ku çdo turist nga gjithë bota do shkojnë në Amsterdam, por sot nuk do të rri pa shkuar edhe në Rotterdam. Pse? Sepse ata kanë luajtur me arkitekturën, me estetikën publike, me arkitekturën moderne. Sot në këtë qytet mund të themi mund shikoni një laborator, një muzeum të arkitekturës bashkëkohore dhe është e pamundur të rezistosh tundimin për të shkuar atje. Ne mund të luani me këtë gjë. Shqipëria ende ka mundësitë me gjithë problemet që ka që të ndërtojë një identitet të ri në mënyrë veçantë. Tirana mendoj që ka një energji të veçantë, mund ta korrektojë këtë. Ju morët shembull Hollandën, po si Holanda kemi edhe shumë shembuj të tjerë. Në fund të fundit vetë arkitektura është një dialog, siç e thatë edhe ju nga shembulli që dhatë, është një dialog midis brezave që krijon një mjedis me kalimin e kohës. Kam shtypjen se kjo sikur nuk ka funksionuar tek ne. Apo si ka qenë kylloj dialogu? Dialogu në fakt ka mëlluar, kjo më duhet të them, edhe pse ka një lloj artikulimi të arkitektëve në kuptimin e organizimit tyre në përfaqësi. Sot ekzistojnë dy shoqata ose grupe, grupime arkitektësh. Për fat keq duhet të them që kjo shoqata e arkitektëve në tërësi që duhet luante një rol më le të themi radikal në mbrojtjen e interesave të komunitetit edhe në përfaqësimin e vlerave më të mira të komunitetit. Kultivimin e tyre nuk e ka luetur sa duhet këtë rol, për arsye sepse ndryshimet politike kanë impaktuar dhe shoqatën. Mm-hmm. Kam qenë njëri që jam përpjekur të jem aktiv në shoqatë, derisa në moment saktuar kam humbur atë besim. Por ka disa lëvizje, shoh një grupim të ri arkitektësh, mm-hmm. dhe ndoshta koha bën veten, që janë kthyer nga jashtë, ka dhe një alternativë të dytë sot, Unioni i Arkitektëve, që po mm-hmm. përpiqen jashtë politizimit, por jo
domosdoshmërisht të paqen politikisht korrekt, të jenë prezent edhe me sa diun ata së shpejti do të dalin edhe me një nisëm që ka marrë kjo union për të identifikuar shumë më të mirë të arkitekturës, duke dhënë edhe disa çmime. Zoti Besnik, dalim pak nga auditorët, nga dialogjet, nga shoqatat, dhe zbresim në terren. Është gazetari Mëngjes Ekspres, Besmir Metani, që ndodhet në terren, në metropol. Ka gjetur një pikë interesante ku duket dhe Tirana. Është pikërisht në Linz. Aty duket Tirana në një farë mënyrë si në pëllëm të dorës, nëse do të përdorja këtë shprehje. Lidhemi me Besin atëherë. Alo, përshëndetje. Eva? Po, Besi të shoh. Bukur duket edhe Tirana që shfaqet pas shpinës tënde. Në fakt këtë pamje këtu e përdorim disa raste, po themi edhe kur ndrohen vitet për të parë pikërisht fshek zjarrat, është një nga pamjet më të këndshme ku mund shohësh Tiranën në pëllëm të dorës. Po, dallohet ka qartë. Dallohet qartë, dallohet çdo gjë, do doja të thoja nëse kamera do të filloj do fokusoj pastaj për ju, edhe për të ftuarin në studio, për të parë pikërisht se çfarë ndodh me Tiranën sot. Më dua të kujtoj, për kujtesën e gjithë njerëzve në shkurt, në nëntë shkurt Tirana ka patur për vjetorin e saj si kryeqytet, sepse në 20-ën është shpallur kryeqytet. 94 vjet. Po. 94 vjet ndryshime, Eva, të shikosh fotot e asaj kohe edhe me këtë çfarë është sot, nuk ka asnjë lloj ngjashmërie, nuk ka as nuk po mbeten dot ato strukturat e dikujt. Ka një lloj përzierje. Mund të vendosni kufjet, zoti Besnik. Ka një lloj përzierje, do të themi. Çfarë është vërtet apo edhe nuk po mbetet, le të themi asgjë nga tradita e Tiranës, shumë pak shtëpi të vjetra, të cilat na përçojnë atë kohë, shumë pak shtëpi të cilat edhe turistët vetë kërkojnë të gjenin identitetin e këtij kryeqyteti. Do doja të thoja pa identitet, sepse vetë historia e Tiranës, kur thuhet që është themeluar mbas 1600-s, çfarë është e vërteta nga faktet e sotme, delet totalisht e kundërta, pasi në Tiranë janë zbuluar gjetje arkeologjike të cilat datojnë edhe më herët. Por që mbetemi në Tiranën e 1600-s kur krijuar dikur. Dhe sot është kryeqendra. Besi, të lutem, doja t'i bëja një pyetje po. Të drejtë për te, jo mbajni kufjet, zoti Besnik. Çfarë impresioni ju e pamja që po shikoni në këto momente? Tirana nga kjo pikë. Ne kemi zgjedhur këtë zonë, pra këtë pikë ku panoramimi e tregon qartë, domethënë shtrirjen e të gjithë, si të themi, pjesës urbane të kryeqytetit tonë, cili ne tashmë i kemi emërtuar me një emër modern, e quajmë metropol. Po. Çfarë impresioni ju si arkitekt, si urbanist, në momentin e parë, teksa shikon këto pamje? Atëherë, unë doja të thosha këtë gjë që unë nga natyra jam një çik kështu pozitiv, përpiqem ta shikoj shishen e. Jo, shumë mirë. Nisim nga pozitiva për të dalë pastaj tek ajo. Ka probleme Tirana, vetëm se duhet të kuptojmë se çfarë është Tirana. Sot Tirana ne mund të flasim për atë që quhet Durrana, pra nga Durrësi në Tiranë, mund të flasim për hapësirën metropolitane, mund të flasim për vetë qytetin e Tiranës që përfshin edhe komunat përreth, por mund të flasim edhe për Tiranën kuptimin administrativ bashkinë e Tiranës. Mendoj që Tirana ka probleme, ka një gjuhë kakofonike që u tregua, por nga pikpamja le të themi peisazhistike, po shikojmë është një territor i mrekullueshëm, është rrethuar nga kodra dhe malet dhe është një lloj amfiteatri natyror në cilën pra si Tirana. Pozicion gjeografik është një pozicion i mrekullueshëm. Ndërkohë u përmend këtu diçka nga gazetari edhe debati që sot është hapur shumë në rastin asaj që diskutohet 400 vjetori i Tiranës. Është shumë mirë që ngrihen këto lloj debatesh, por unë dua të shpreh një pozicion tim që Tirana nuk ka rëndësi se kur janë gjetur rënorat më të hershme të Tiranës, pa diskutim që është një vendbanim i hershëm që për shkak të rrethanave pozicionit geostrategjik ka qenë interesant për të krijuar një ngulmim, le të themi, vendbanim qytetar. Por Tirana duhet të themi që është krijuar si qytet në kuptimin e vërtet fjalës gjatë periudhës mbretërore. Aty është ngjizur si qytet dhe dhënia dhe statusi kryeqyteti ka dhënë asaj atë që mund ta quajmë të drejtë qytet. Deri në atë kohë ka qenë një qendër e banuar, një vend pushim, një fshat, i cili natyrisht ka pasur rëndësinë e vet, pozicionin e vet. Një pjesë e kësaj trashëgimie natyrisht ka humbur sepse shpërthimi, nëse mund ta quaj, demografik dhe urbanistik që ka ndodhur në qytet ka qenë aq i madh saqë do të ishte vështirë ti të rezistonte kjo pjesë e Tiranës, aq më tepër që modeli i zhvillimit të Tiranës vitet fundit nuk ka qenë i bazuar në atë që quhet interes publik dhe koncept të qeliza e qytetit që quajmë ne, të njësia bazë në cilën ne mund të respektojmë balancën midis objekteve të reja dhe hapësirës publike dhe trashëgimisë, e cila duhet ishte në fakt e rëndësishme për qytetin. Ndërkohë që ajo është bazuar mbi bazën e interesit të një parcele.
vetë qytetet banorë të saj, qoftë ata tradicionale ose jo tradicional, vetë zhvilluesit ose ata që kanë qenë politikë bërësit e qytetit, e kanë trajtuar zhvillimin e qytetit bazuar tek parcela individuale, që do të thotë maksimalizimi i fitimit dhe jo shikimi i interesit publik. Kjo është arsye që ne sot kemi këtë lloj kakofonie dhe diversitet shumë të madh, i cili është një zhurmë aq e madhe sa që krijon përsëri monotoni. Është njësoj sikur të ishte një qytet monoton me të njëjtat ndërtesa, në fakt nuk është i tillë, por zhurma e krijuar padashur është aq e madhe intensiteti, është aq e madhe zhurma sa krijon këtë lloj monotonie. Një arkitekturë mirë, profesor, e lë natyrën e saj brenda. Mendoni që kemi të bëjmë një natyrë të mirë të arkitekturës? Jo, nuk them se arkitektura është e mirë, ka shumë probleme madje, është nga pikat më të dobta arkitektura në qytet, por ka shumë të mirë, këtë po përpiqem, ka, më duhet të them, pas një lloj emocioni dhe kështu të politizimit që i bëhet debatit publik. Për shembull, shumë si rasti i projektit të fasadave, domethënë nuk janë më perfekt, po tregojnë që në momentet kur ndërhyhet me mas, pa u egzageruar, kur kjo kultivohet me një frymë komunitare, nëse kjo shoqërohet me aksione tjera, hapjen e hapësirës publike apo rikthimin e cilësisë të mobilimit urban, atëherë mundësit për të risjellë, si thua, cilësinë vetë arkitekturës dhe inspirimin për arkitektët janë të mëdhaja. Tu kemi disa objekte në Tiranë që për fat keq nuk dihen, qoftë në arkitekt vendos të thuhet realizuar, do ishte shumë interesante organizimi një guide të arkitekturës bashkëkohore, jo vetëm asaj tradicionale që ende ekziston me gjithë dëmtimin që ka pasur. Por organizimi dhe kësaj guide do të bënte që turistët apo vetë qytetarët të ndërgjegjësoheshin për objektet që janë. Për shembull, disa prej fasadave që unë përmenda janë realizuar nga disa prej artistëve me nivel botror nga më të rëndësishëm. Ne nuk i dim kush janë ata. Janë artistë që performojnë në muzeumet dhe në galeritë më të rëndësishme botërore, dhe do të ishte nder për qytetin që ti promovonte ata, në vend që ne të hynim në këtë debatin e madh politik, sepse është një sëmundje e madhe në Shqipëri që çdo gjë që bëhet, bëhet një bulevard i ri, do të bëjmë sulm. Bëhet një projekt i ri, do të bëjmë sulm. Jo, është ajo ideja e tjerës dhe ëndjes edhe shqepjes natës pastaj. Ajo çfarë mbën përshtypje, besoj edhe teleshikuese, se pas kemi edhe një telefonat në këto momente, unë e kujtoj numrin edhe për të tjerë që na ndjekin në këto momente. Numri për ata që na ndjekin në ekran është shtit dukshëm, paraqitet në fund ekranit, 04-234-7577, e citova për ata që na ndjekin edhe në radio. Mirë, presim një herë këtë telefonat. Duhet të ketë diçka interesante, besoj ndonjë shqetësim. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, nga flisni, lutem, vendosni kufijtë. Nga Tirana. Nga Tirana, po zonj. Për emisionin, trajtoni tema shumë të rëndësishme për neve. Po, ato tema që janë, që në fakt dhe syri i prek, edhe nuk ka pse mos të... Syri i shef, veshi... Të ndihemi të ndërgjeshëm që këto gjëra duhen trajtuar. Goja i flet, vetëm unë do t'i përmbledh me dy fjalë. Po. Të gjitha ligjet dhe normat të njifen. Për mendimin tim, personat që janë në pushtet nuk zbatojnë ligjin. Se nuk zbatojnë ligjin? Është një fjalë e hershme e moshës tonë, sepse unë jam e vjetër. Dhe thua se do vit dita, do shkoj, më fal. Do të thon tegull më tegull, do të thon macja tjetra çfarë mund të jetë. Sepse këtu tash nuk po pyet kush. Nga jetë do e bën ndërtimin si do qefi. Po, e di si po trajtohet, në fakt do t'ja them edhe profesorit këtë, se kam gjetur një shprehje. E di si trajtohet arkitektura në Shqipëri, lis dy tulla bashk. Po. Është vërtet kjo, profesor? Po, kur kam filluar profesionin tim, kam pasur një situatë tillë që ndryshoi dhe sistemi, sa më sa më kishë mbaruar, kam qenë në gjeneratë e ndryshimit dhe vjen dikush dhe thotë duhet të bëj një projekt. I them, ka qenë zyrat publike atëherë, s'ka qenë privatizuar si profesion. I them, okay, në bazë atyre tarifave do të bërë kjo, si përcaktohesh me ligj. 30.000 lekë ishte atëherë, ishte, po ishte edhe gjë e madhe, po tani na duhet çerake. E thotë ajo në si mënyrë të bëj vetë të ikën. Mbas 6 muajsh vjen dhe thotë, "Shiko, Orbir, thotë nuk më duhet projekti se nuk ti ku të vë shkallë tani. Kam marrë të katë ditë." Pra, nuk e trajtojmë në sensin e komikës, po në fakt është tragjike. Kemi një problem në nivel kulture qytetare, por si shtat zonja kemi edhe një problem shumë të madh në imponimin dhe zbatimin e ligjit, dhe kjo vjen tek vendimmarrja. Jam dakord me këtë. Imponohet në farë mënyrë zbatimi i ligjit nga vetë ligji dhe nga autoritetet që kanë për detyrë ta garantojnë këtë, por nga ana tjetër kjo është edhe edhe kulturës përbashkët që krijohet pak në pak nga gjithë një nga një. Profesor, në gjithë botën, arkitektura shihet si vullneti një epoke të cilën, e cila përkthehet në hapësirë, pra, në mjedis. Pse kam përshtypjen që
paktën konstatimi im si gazetare ndjeshme, do thosha, ky lloj vullneti sikur mungon, kam përshtypjen sikur çalon, sikur ne nuk kemi vullnet për ta bërë këtë. Ju thatë një gjë të drejtë, ajo shprehje, domethënë, është shprehje e një epoke të caktuar arkitekturës. Sot ne gjykojmë epokat e tjera, qoftë në qendrat arkeologjike nga elementet. Po, ne kemi pasur edhe një lloj trashëgimie, por shumë po të referohemi banisave të vjetra që kanë ruajtur një. Ne kemi për shkakun shikojmë, themi kjo është e periudhës otomane, kjo është e periudhës më të hershme. Problemi është që kemi e periudhës komunizmit, themi, pra janë këto dhe do lënë gjurmë edhe kjo periudhë e tranzicionit. Po pse kemi mbytur në këtë sistem urban që kemi krijuar? Sepse në këtë moment nuk kemi një vullnet, le të themi politik, është shumë e rëndësishme vullneti politik për ta përdorur këtë si një instrument zhvillimi arkitekturën. Po marrim në Francë për shembull, sot e kësaj dite çdo president që vjen në pushtet ka një vullnet të madh politik i cili e shpreh vetë, si thosh, këtë lloj vizioni që ka dhe vullnetin politik nëpërmjet, ndër të tjera, nëpërmjet arkitekturës. Për shemb, thuhet epoka e Mitterrandit për shemb, libreria e famshme që u ndërtua, apo shumë vepra që ndërtuan periudhën e tij, e me radhë, pra i dedikohet, bëhet një lloj lidhje midis periudhës së një leadershipi të caktuar politik, jo për të bërë temenar politikanit të caktuar, por që tregon që është një çështje që duhet trajtuar në nivelin më të lartë politik. Kjo ka munguar tek ne. Ka munguar për dy arsye, para sepse në fillim u perceptua që duke e lënë qytetarin të vepronte lirë në kushte kur shteti nuk kishte i mundur të përgjigjesh me shërbime, do të kompensohesh, do të zbutesh sa do pa kriza. Dhe dyta, ne dimë është një plagë që tani nuk duhet i rikthehem, se un kam jam përpjekur të flas për këtë punë, po shpeshherë dhe jam keq kuptuar, është çështja e ajo që unë quaj ADN-ja e sistemit, që është çështja e pronës. Kjo nuk u atakua që në fillim, jo më vonë të para disa ditësh, unë gjova një nga liderat politik të vendit që foli, pranoi që ne vendimin që kemi marrë në 91 nuk ka qenë më i miri, po ishte i imponuar nga rrethana. Në fakt, mos zgjidhja e këtij sistemi. Sa do të thotë imponim nga rrethanat? Shiko, por për ta thënë në gjuhën më të thjeshtë, forcat politike në atë kohë, përveç le të themi mentaliteteve trashëguara ideologjike që vinin nga kaluara, kishin bënë llogaritë pastra si dhe sot elektorale. Dhe kjo në fakt ndëshkoi atë që ishte minorancë, e cila në fakt kishte të drejtë, duhet thënë. Edhe unë për veten nuk më ka munguar kur ajo që ta them të gjë, po çështja është se sa vullnet ka të dëgjojnë. Pse është ndërhyr kaq shumë në sistemin urban, do të themi. Pra, kemi pasur një Tiranë të dikurshme. Ashtu si çka qen, me atë trashëgimi, do të thosha, të arkitekturës dhe me atë, do të thosha, me ato zona urbane, me ato ndërtime, dhe më pas filloi një ndërhyrje, do ta quaja gati drastike këtë lloj ndërhyrje në prishjen e atyre zonave urbane që kishin krijuar një kjo erdhi për individualitetin e erdhi për e dy tjure. Faktori i parë ishte vjen nga e kaluara, po pa dashur që ta lë topin të kalurës, vjen nga e kaluara sepse ne kemi pas një sistem strikt, le të themi, të organizimit të zhvillimit urban të qyteteve. Parësuesi ishte ai sistemi që i centralizuar, ku kishte një ndërhyrje të qartë nga lart poshtë dhe përcaktoheshin gjëra të qartë rregullat e lojës. Mirëpo, një nga problemet që ne akumuluam nga kaluara ishte çështja e strehimit. Edhe mos harrojmë që kemi qenë në një situatë vërtet vështirë. Pra çështja e strehimit besoj e prishi këtë. Rumania që ka qenë në fundit listë, ne ishim dy herë më ulët se sa Rumania, domethënë në nivel evropian. Kështu që kishte një kërkesë të madhe drejt për strehim, kjo ishte e para. Plus pastaj zhvendosjet e popullsisë, sepse rreth 70% e popullsisë ishin shtyrë në zonat rurale ose periferike, dhe në momentin kur prezantua lëvizje lirë, u krijoi një ortek, është sikurse një, le të themi, liçeni të Fierzës, t'ia heqësh digën, gjithaj uji i mbledhur do të përmbyti atë që është poshtë. Kjo ndodh në një moment caktuar, pastaj lumi vazhdon punën normal. Pra, ky ka qenë një moment historik që nuk u kuptua, do nuk kishte leadership politik ta kuptonte rëndësinë e kësaj, dhe ndoshta nuk kishin mjetet e duhura për ta përballur. Pas kemi një telefonat, profesor, vendosini kufjet, komunikojmë, alo? Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ka flisni, lutem? Nga Rosheni. Po, keni ndonjë shqetësim? Po, disa trajtoj një rast. Po, ju dëgjojmë. Vetëm keni parasysh dinamikën e misionit, ëh, ju lutem pak më ritëm. Po si tha ky shefi arkitekt që punon këtu? Po duhet zotëri, t'ju bëj një ndërhyrje të vogël, domethënë duhet ruajmë ca norma të etikës, duhet domethënë hapësira televizive që jepet, domethënë në një farë mënyrë duhet shfrytëzohet që edhe ne të respektojmë ca norma të etikës. Pra duhet të themi që jo, zotëria në studio. Ekziste pozitiv. Okej. Okay. Atëherë, po zotëri. Pra, kemi është profesor doktor Besnik Aliaj, ekspert urban. Më falni. Po, ju ndjekim.
Kaloni direkt në mendimin tuaj. Kishim një rast se punojon kështu në tim. Po. Edhe bashim ca punime me zotin e shtëpisë. Pasi bën këtë punim pak vite, e bashim në vite djali vet mas 2 muaj, mas 3 muaj nga Italia, fut tek kompresorin, pa mami, po ishte i thosë pëlqen më kështu. Sa të më ulidh me problemin se bën gjëra pa lidhje këtu. Ai vite bote punime, vite jati më vaje po ishte, vetëm se nuk i pëlqesh njëri dhe bën pa arkitekt, pa gjëra, dalin as ke ku me kalu ujet e zeza, as ka rrugë për gjatë fikse. Aha, e kuptoj. Pra, në fakt dëgjuesi konfirmoi atë që ju that pak më përpara. E kuptoj. Sa dalish në Kuks? Në Kuks, e ke rrëmuar gjithkon. Sa dalish në Kuks, del në Prizren, ke shef me i poshtë pjet, luftë ka qenë atje. Ke gjitha një sistem, ke bërë gjitha sistemume, ujë dhe zeza kalen. E kuptoj. Jepen lezën e timit, dhe gjithë gjithë bëhet. Po njoftë e kujtërën e bashkisë, po njoftë e një. Me bën e pjesë me të, mund bëjsh dhe gjonë. Kur të vetë në kërrisë, poplit në kërrisë. Mirë atëre, për cilëm zotëri, sepse jemi në fund. Për t'i dhënë një shpjegim dhe për t'i vënë pikë bisedës tonë, sepse ne thjesht prekëm si temi këtë fenomen. Zotëria, në mënyrë shumë thjesht, le temi popullore shprehu atë shqetësimin e tij dhe në fakt kur do t'i vi fundi këtyre më prek më shumë është mosbesimi i madh që kanë njerëzit. Po ja, këtij mosbesimi, kur do t'i vi fundi? Si mendon profesor? Që t'i japim, t'i vëmë një pikë bisedës se jemi në fund. Mendoj që, domethënë, është shumë e rëndësishme që ky lloj shqetësimi të bëhet një lloj prioriteti politik, që fillon me hartimin e një plani hapësinor kombëtar, që ka munguar në Shqipëri, dhe një dokumenti hapësinor kombëtar. Kjo mbi bazën e kësaj, duke investuar në ngritjen e kapaciteteve në nivel komunash dhe qarqesh, për le të themi një periudhë sa më emergjente dhe prioritare, le të themi 6 muaj, 1 vit, qeveria mund të jetë në gjendje që të imponojë një kulturë në nivelin administrativ dhe këta pastaj të marrin përsipër atë zbërthimin përsërim asistencë të qeverisë. Mirë, urojmë që të planeve rregulluese në mënyrë që të shkohet pastaj në këtë. Urojmë dhe shpresojmë. Shpresa te së fundit. Gjithmonë kemi mbetur në atë të shpresës. Urojmë që të vinë gjërat dhe të zbatojnë më konkretisht. Dhe mos harroni, shikoj, ju arkitektët në përgjithësi jeni si punë psikologëve, këshilloni klientët, po duhet i këshilloni mirë, ëh? Patjetër. Mirë, bëjmë një ndërprerje, pas pak do të kemi një tjetër temë. Do të flasim për gjuhën. A sa probleme ka shumë probleme. Të gjitha do të drejtojmë. Sot në studio kam një tjetër mysafir. Do të flasim për gjuhën shqipe sot. Prandaj edhe un kam zgjedhur një personazh. Unë kam mik të vjetër, por ai është edhe mik i radio-televizionit Orange News, është Behar Gjoka, shkrimtar, studiues, njohës shumë i mirë i gjuhës. Shpeshherë në shkrimet e tij ai i ka trajtuar këtë duhuri që e ndeshim shpesh, apo jo, që shpesher krijon edhe polemika, një farë mënyre gjuha. Në fakt, shpia qenjes është gjuha në gjatë. E the bukur. Por edhe më tutje, për sëri dhe kur njeri nuk është, e kalon shenë vetë në përmjet gjuhës, e cila është e ligjëruar e folur dhe ligjërim i shkruar. Po gjithmonë gjuha ne na ngredhe në një nivel, do të themi, superior. Gjuha të ngre në nivel ose të ulë në nivel. Absolutisht, të ke fundë dhe është edhe pasyra. Nëse sytë janë pasyra, gjuha është pjesë e inteligjencës, është pjesë asaj hipotekës shpirtërore, që përvashësisht se qënodhë me perandorit, me sistemet, me besimet e këshumerat, është e vetë një flimë, frimë marëse, që në lidhë me kohë të kaluara, në atë qonë dhe ndoshta dhe më tutje në armëri.
Në këtë kuptim, gjuha është ajo që na bashkon më shumë se sa mënda, por naturisht me proceset që ka ndodhur, me atë rrethan krejt specifike do të thosha të ekzistencës së gjuhës shqipe, cila realisht është shkruar pak më vonë se sa të tjera, pra është më e re si gjuhë e shkruar e dokumentuar, ndonëse është shumë më e hershme si gjuhë e ligjëruar, e folur. Në këtë kuptim, mund të thoja që nuk mendoj se mund të ketë pronar që i ditë gjithë dhe i thotë dhe mbyllë problemi. Të kalojmë në një pyetje të drejtë për drejtë, duke referuar edhe kësaj parantezës që ju bët, zoti Gjoka. Ju thatë që edhe një farë mënyrë dalim në këtë lloj konkluzioni që ne si kombë kemi luftuar për më vetësinë e gjuhës tonë. Edhe duket sikur me kalimin e kohës sikur jemi lodhur, duke folur shqip. A e duan vërtet shqiptarët gjuhën shqipe? Është një shqetësim që në fakt ka. Kjo do të jetë një pyetje edhe për televizionistët dhe dëgjuesit që na ndjekin. Unë ju citoj edhe një herë telefonin, numrin ton të telefonit, i cili do të shfaqet në fund të monitorit. Ju lutem shpejt numrin e telefonit, po 04-234-7577, telefononi. A e duam ne shqiptarët gjuhën tonë, gjuhën shqipe? Është një shqetësim që rilindasit, unë nuk gjej poet të rilindjes dhe më vonë që të mos ketë kënduar gjuhës shqipe. Prej faktit se u shkryt pak me vones, prej faktit se mbite u shtru tërsni që të mos identifikohi, të mos deklarohi, prej faktit se vazhdimisht është e që quhet agresion gjusor i gjuhëve të tjera, ne kemi pak të prien, okej, do të thotë, në vend që të komunikojmë më lehtë, në rregull. Mund të komunikojmë më lehtë. Dakord. Okej, është bërë kështu si bashkë shoqëruese tashmë ditëve. Po i është gjetur justifikimi. Okej, nuk diskutoj. I është gjetur justifikimi globalizmi. Po ka një problem, ne nuk kemi çfarë të japim botës përveç se vlera dhe shpirtëror. Edhe gjuha është një nga absolutisht. Është një mjet i më është e vetë një shenjë e bën më të lehtë edhe këtë është që ne jemi apo nuk jemi pjesë e kësaj qenie që quhet shqiptar. Bëhet diferenca midis shqiptar dhe shqipfolës, se ka shqipfolës që e ka mësuar gjuhën shqipe, por ne kemi të lindur. Duke qenë e tillë është pjesë e pasaportës. E vërtet. Dhe në fakt, meqense përmendët pasaportën, në këtë moment e kemi në linjë telefonike një dëgjues dhe televizionist të rregull të emisionit ton, vjen nga Franca, jam i sigurt që duhet të jetë telefonuesi i zakonshëm, gati është bërë si bashkëpun. A është zonj? A mendova se ishte zotria që shpesh herë bën ndërhyrjet e tij. Po kemi një zonjë. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, e dashur nga Franca, nga cili qytet flisni më konkretisht? Flasim nga Saint-Louis. Aha. Është afër Bazelit, nuk është shumë i dëgjuar. Aha, po e kuptoj. Apo Bazeli është në Zvicër? Në Zvicër, po kjo është në kufin e Bazelit. A jeni në kufi, po e kuptoj. Po, e kuptoj. Bazelin, po. Atëherë, ju bëri përshtypje besoj biseda që po zhvillojmë së bashku me studiusin Behar Gjoka, po flasim për gjuhën shqipe. Zonjë, ju e doni gjuhën shqipe dhe sa ju ja transmetoni edhe fëmijëve tuaj, njerëzve tuaj aty ku jeni? Apo jeni përshtatur gjuhës frënge dhe tashmë ju është bërë si një gjuhë normale, gati si një gjuhë... Pikrisht për të punë. E më vetësis, do të thosha. Vala, ne shumë e duim gjuhën shqipe, dhe e përdojmë në shtëpi edhe kudo me njerëz të tuaj me qëllim që mos ta harrojmë. Dhe ta trashëgojmë edhe fëmijëve tanë, edhe fëmijëve tanë. Dhe edhe televizorin e kemi marrë shqip. Me qëllim që mos harrojmë traditat tona dhe gjuhën shumë të ëmël tonë, gjuhën e nanës. Në çfarë moshe i keni fëmijët zonj? Fëmijët i kam quni madhë është 26 vjeç dhe i vogli 20. Keni vite jashtë? Kemi 11 vjetë. Keni 11 vjetë. Në familje flisni shqip? Po, dhe televizorin e kemi shqip. Dhe mund shqip edhe kur dalim këri quni që është 20 vjeçë, të mësë më falni gjuhën me huj, po mos të harrojmë gjuhën shqipë dhe të apërdojmë në gjithë rast.
Bines, mund sisht a edhe shok dhe vet ja u transportën. Dhe shumë dhafe ja u ka dhanë, si të thushë, i ka mësuë për shemëll mirë mëgjes, e disa gjana, edhe shumë shok të ti e utilizin, e përdojnë shumë. Mirë, ja ku dha zonja një shembull goxhat mirë të respektimit të gjus. Të falenderoj, dashu, mund ta ndjekësh në vim. Po. Dhe vajzën e vajzës e kam 2 vjeçë, një maj. Edhe unë ja kam mësuar dhe rrin me mua, ja. Ja kam mësuar çdo fjalë shqip. Ajo më not do e kapa të frëngjisin, am kupton nëpërmjet të kur del me mamin e veta me këtë kur del na përpara që rrin edhe kur vjen në flet gjuhën frëngjisht. Po prap unë mundona që t'jam se shqipën. E ma shumë kam su fjalë shqipë se frëngjisht. Shumë mirë. Dhe mos u kurse në këtë drejtim asnjëherë dashur. Pikërisht, mbesa jote duhet të mësoj gjuhën e familjes tuaj, gjuhën e origjinës. Të falenderoj. Gjuha jon tingëllon në shumë vende kur flasim me fëmijët, kur dal shumë njerëz u bën përshtypje se çaj gjuhën flisni se është shumë e ëmbël, shumë e lehtë, shumë e lezetshme. Sa i mban mend ato vargjet e famshme, gjuha jon sa e mirë. Sa e ëmbël. Po, sa e ëmbël, sa e dije. Mirë zonjë, të përcjell sepse duhet të vazhdojmë përsëri, do mund të kemi edhe telefonues të tjerë. Le të lëm radhën apo jo? Unë të falenderoj sinqerisht. Si ishin vargjet edhe një herë profesor? Është fjala për situatën. Gjua jonë, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e lirë, sa e lehtë etj. Po ka një situatë më të mbrapsht fishta, më të mbrapsht në kuptimin pozitiv. Teksa thot, mallkuaj qoftë ai, thot bie shqiptari që në gjuhë vet nuk flet kurse është nevoja në gjuhë tjetër të komunikon etj. Jemi me një situatë ku ne identifikohemi, por në fakt problemi gjuhës shqipe është më shumë se sa kaq. Jemi në globalitet. Kujtoj një rast, jam ndjerë shumë mirë në 95-ën Danimark, ishte një vajzë nga Tirana, ishte martuar atje dhe i shoqi danes, po mëson të shqip. Sot dikur thot, është smur bicikleta. Unë qesha, sepse situata e smurjes dhe prishjes janë dy gjëra, por hapja ka bërë të mundur që tashmë... Por e ishte përpjekur një farë mënyre për të mësuar. Qenë e shqiptare dhe gjua shqipe të shkojnë gjithkund. Por, problemi i gjuhës nuk është thjesht komunikim në kuptimin e ruajtjes së fjalëve etj. Problemi i gjuhës është çështje ekzistence, është çështje e raportimit me botën. Në fund fare jemi te ai momenti që gjuha do na mbetet kudo që të shkojmë. Ka një metaforë të arbreshëve që thotë ne morëm një copë dhe nga Shqipëria. Në fakt copë dhe u është gjuha, është fryma, është shpirti. Janë këngët, janë gjithë ato gjërat bukura. Unë mendoj profesor që gjua shqiptare le ta bëjmë si bashkëbisedim. Do mendoj se gjua jonë është mburoja e identitetit tonë, ndërsa fjalët që përdoren në farë mënyre kanë bëjmë me qytetërimin. Je dakord me këtë? Absolutisht, po të mos ishte gjuha ne do kishim fort gjithfarë, por nuk e di me shqipen se çfarë lidhje do të kishim. Megjithatë, pa dashur të hyjmë në debatin si shpëtoi, si ekzistoi, jemi te rastin që gjuha është pjesa më e ngurtësuar e ekzistencës së qenies njerëzore. Natyrisht, natyra e shqiptarit pak e hap për të pranuar të ndryshmin, për të pranuar tjetrin, për të pranuar edhe elementet do të thosha gjysore, por edhe prej faktit se zhvillimet kanë ardhur të gatshme, dhe në momentin që do vi makina, makinës do t'i themi makinë. Sepse ka pas dhe kështu momente absurde, pak makinën për ta qujtë katër rrotake, ku diu, këto artificializmat, të cilat do thosha gjua i lë gjatë rrugës, e kështu me radhë. Në fakt, vetë zhvillimi qenjes, nëse gjuha është pasyra e ekzistencës së qenjes njerëzore, qenia njerëzore do thotë nuk është se shumë shpesh ka arrit të ketë një ekuilibër. Gjuha është sistem shumë më i gjonë se çfarë mendojmë. Çfarë mendimi keni në përgjithësi për përdorimin e gjuhës dialektore në komunikimin institucional?
që shpesh herë vjet re dhe ka një lloj paragjykimi nga një auditor i caktuar, kurse intelektualët, njerëzit që preferojnë gjuhën letrare, shpesh herë ka prietë të distancohen. Je dakord me këtë? Jo, ka prietë të çuditshme. Unë mendoj që spari ka një ekzistencë, do të thosha, të një debati i cili në fakt do të jetë vetëm shkencor dhe gjuhësor. Nga njëra anë janë standardistët që mendojnë se i kanë bërë gjërat perfekt. Në fakt problemi është më i diskutueshëm se sa kaq. Nga ana tjetër janë ata që mendojnë që standardi i ka shkatruar të gjitha gjërat. Jemi në një diskurs ku nuk ka shumë komunikim. Së dyti, unë do të thoja që gjua shqipe është sistem. Standardi nuk përjashton sistemin e Shqipës. Okay. Dhe le të vim te një moment. Nëse ne duam të komunikojmë në media, në shkolla apo në shtet me standard, gjuha e letërsisë është diçka tjetër. Gjuha e letërsisë ka ekzistuar para standardit. Nuk e di, domethënë çfarë standardi ka shkruar Jeronim Derata në Infrashin. Çfarë standardi ka shkruar Buzuku, ai që filloi. Jo, e drejtë vërtet. Pra jemi në një debat që vet Kongresi e ka lënë të hapur shansin e përmirësimit. Dhe përmirësimi nuk ndodh vetvetiu. Sepse shikoj se ç'ndodh. Ne jemi shumë të hapur ndaj gjuhës ndaj gjuhëve të huaja dhe lejojmë. Po nuk jemi të hapur ndaj gjuhës tonë. E kuptova. Presim një telefonat dhe e vazhdojmë përsëri se argumenti më tërhoqi shumë. Kemi një telefonat? Ralinja? E priti pak, në fakt. Por kështu që unë do të thoja që kjo jemi të një situatë që pse nuk jemi ne të hapur. Po tani shikoj se ç'ndodh. Për një palë mendohet se Kongresi, duke ditur që ne kemi dhe një gjuhë shumë të pasur, ë, për shkakun për ata të cilët e kanë studiuar gjuhën tonë, është një gjuhë gjë e pasur. Le të themi është një gjuhë sistem. Ashtu siç janë gjithë gjuhët e tjera të botës. Më e vogla apo më e madhe, kjo është një diskutim, do thosha, që do të hante shumë debat. Në këtë kuptim unë do thoja që aktet lindëse të gjuhës shqipe nuk fillojnë me vitin 0, se kemi një problem neve. Ne fillojmë me vitin 0. Viti 0 në gjuhë dhe në shkencë është i barabartë me 0. Gjuha shqipe përlindet si e shkruar me Buzukun, kulmon me Kongresin, do thoshe, e alfabetit në 1908 në mënastir, dhe është një situatë kur kemi edhe një ngjarje tjetër e cila tenton unifikimin, ka unifikuar qenën shqiptare, por ka lënë një hapësir bosh të diversitetit gjuhësor. Ne jemi një shoqëri plurale në kuptimin politik. Jemi një shoqëri plurale në kuptimin fetar. Jemi një shoqëri plurale në kuptimin që pajtohemi me të gjitha këto. Po në momenti i komunikimit të gjuhës jemi pak, por në raport me gjuhën jemi pak kështu të ngurtë. Ç'dua të them me këtë? Në qoftë se ngjarjet do të vendosen në Gjirokastër, nuk mund të flitet shkodranisht aty. Në qoftë se ngjarjet janë vendosur në Korçë, nuk mund të flitet Vlonjac. Në qoftë se ngjarjet janë vendosur në Prizren, nuk mund të flitet, do thosha, Tepelenc. Po kjo në çfarë niveli? Në kuptimin letrar. Në kuptimin letrar, pra duhet ta bëjmë këtë. Në kuptimin që ne duhet mos e mendojmë standardin si një ngrehin që ka ndërprer ekzistencën e gjuhës shqipe. Gjuha shqipe, si çdo gjuhë botës, zhvillohet, kultivohet nga e folmja dhe nga shkrimi i letërsisë. Nuk ka një problem. Sosyr, ndër tjera, gjuhëtarët i quan rojtar. Por rojtar, në konceptin e Sosyrit, ka qenë që të shohin dhe të kodifikojnë ato normat e rregullat që i ka gjuha si realitet. Dhe jo shpikin rregullat, se nuk mendoj se duhet shkojmë të ajo situata që gjuhëtari bën gjuhë. Po ti referohemi, pas kemi një telefonat, kisha një mendim për t'i dhënë profesorët në studio, po presim njërë telefonatën. Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, nga flisni ju lutem? Nga Durrësi, e uroj profesorin për temën dhe ju për temën që keni kapur. Po. Temë që duhet jetë po flisni për ditën e duhet jetë këna. A e doni gjuhën shqipe ju zotri? Pyetja ime është shumë e thjeshtë. Jo, nuk e dua shumë, jo. Mendoj se e di shumë dhe kur e di shumë, shumë più profondo che ci va, svitin la verità. Do thotë që sam thellë shkosha i më shumë i afrohet vërtet. Edhe për këmë zotris dhe juve bashkë, ju e unë është jazëkonisht e hezër vjellë, e gjallë. Sa më shumë gjutë të dish, aqë më shumë një gjuhën tënde.
Edhe një linguist që kam njohur unë me 3 gjuhë, me 2 gjuhë gjysmë, me fjalë me një dialekt, një 2 gjuhë në dialekt, nuk ishte linguist. Më shumë të dish, aq më shumë ditë vërtetën. Më fal zonjë. Jo zonjë, më fal, e kam me profesorin, nëse profesori më dëgjon mua. Po ju ndjek. Profesor, vëre vendosni pa kufjet. Po. Tani është duke ju ndjekur. Nuk e ka kufjen profesori. Jo, tani e ka. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Ju uroj për temën, se është një temë që sa më prezente të jetë në shtëpia. Pikërisht. Taktuar ku ka më shumë njerëz aq më mirë. Më pyeti zonjës, a zonja më tha e do një gjuhën shqipe. Jo, ka, sepse kur e di shumë, nuk e do shumë. E do më pak se do të i di defektet. Një grua kënë jetur bashkë 20 vjetë, vilon puna i kuptëm shumë defekte se sa mirat. Bisa ka, pra. E kuptoj, edhe ne e morë me sensin e humorit. Po, shiko si gjënë më profesor. Për shumë u italisht fjalla verde. Glauco, Verdasto, Verdegante, Verdognolo, nuk më kujton tjerat. Kam gjitha kuptimin e të gjelbërtës, kuptimin nuanca, okay. Gjua shqipe. Unë kërkoj për shumë, kërkoj për Sërë Lirilken. Okay, sa i do të më zotin. Montalien, se për këtën qikë më kolaj. Në më se gjuhin më afrët. Në shumin e fjale kuj valente, dhe gjoj njerë se kam pasin shokun tim që merësh në atë punë, me linguistikën. Më thamua njerë, fjala së anulluar. Si duhet bërë, sepse është latine. A nuk është latine, është greke, po... Zotri, të bëj një pyetje tjetër? Se unë jam pak nga të muse me pyetjet e mija. Mendoni se ju e njini mirë gjuhën shqipe? Në përdorimin e fjalëve të saj, në komunikimin e përditshëm, nuk flasim vetëm në momentet për shkakun të komunikimit publik, si në këtë rast ku së gjithë përpiqemi të flasim sa më mirë. Jo, jo. Në komunikimin e përditshëm aty fillon shqetësimi. Sepse flet për mua, nuk më flet në popull, nuk e kuptoj dot. Para se të jam pa punë, më gjeni gjithmonë duke folur me juve. Aha. Sepse jam një si persekutuar me 7 gjuhë, po et shkrimtar dhe me morra duke ndonjë përball morrave, nuk di të forcoj, nuk e një bojnë. Po mirë, ja ku... Në falë zonjë, ka rritë momenti të them që aja vlenë të jetë në shqiptarë, aja vlenë më të mbaj këtë gurë në qatë e të e cima tanë, si gjyshi dhe me zonjë. Pse ke dyshim? Po kam dyshim, se është moment dyshimi, po lere, është tjetë gjajo, sepse unë nuk jam as demokrat, as antarë i partijës demokratikë. Po pse duhet të fusim politikën në këtë bisedë së bashku, në fund të fundit? Gjua nuk është, gjua s'ka lidhje me politikën, apo jo, profesor, si, je dakord me këtë? Zotri e di, mund me atë kuptojmë, me ty të kuptojmë. Politika është ajo që po na vënë në dizime e zonjë, po ti s'po më kuptojmë. Kam pas oferta për nacionalitete që ti si ke gjuar, sepse duke një shumë gjuhë, duke lezuar në original, jam një familje vjetë në Vlora, familje Belesh. Po gjua nuk e shpiku politika, zotri? Më falë. Politika futën në gjuhë. Lëshlirë politika gjuhën. Politikanët janë përdorues të gjuhës, por jo se kanë shpikur gjuhën, a? Po sigur po i ngarkojmë si shumë, duket. Jo. Mendimi im personal kë. Shikoni, janë bastardus të gjuhës, politikanët ata disin. Ajo është pjesë tjetër pasaj tek përdorimi. Pikërisht, pra ajo është... E dyta. Jam me profesorin dakord që mos hyj shumë gjë tuaja. Për shembull, fjalë koti... Pra ti shkëputemi fjalëve të huazuara. Që të tregojnë që ja kanë qenë këtë shtetë, kanë qenë atë shtetë. Gjojnë një profesor aty, dhe gjojnë një që ka lusit, që i janë lorë sytë në për biblioteka, se një poezi jam këshusht. Mua, në faktë, jam i bukur se mja lorë sytë në biblioteka, atem. Dhe kam aromë lakështie. Kurse jeni të bukur se punë e tyre, janë dogana, kanë aromë doganash, parfumit doganash. Parfumosën. Mirë, atëre, zotri, shkëputemi që t'i lëm fjallën profesorit për të dhënë dhe i shpjegimet e ti. Si me ndose, se jemi dhe në fund të emisionit, nuk kemi shumë ko. Unë do të falenderoja vërtet, sincerisht për mendimet. Sigurisht, a hynë politika. Në fakt, politika nuk le hapsir pa hynë. A dipse, sepse ne lejojmë, sepse shkenca shqiptare, ende nuk shkenca historianët. Shikoj, va duke ardhur, po mendoja e të mërshme, si është e mundu që shkrimtarët i kemi të ndarë të majtë të djatë, historianët të majtë të djatë. Edhe gjuhëtarët të ndarë? Gjuhëtarët të majtë të djatë. Dhe, çfarë ndodhë konkretisht? Ne jemi në një... Në këtë ndarje? Në një situatë që pikrish për i kësaj ndarje, ne nuk bëjmë debatë real. Ka thjesht konsumim
fjalës. Madje unë të merrohem nga fakti që tema që mund të bëhen vetëm në konferenca shkencore dalin në për gazeta. Dhe aty fillon pastaj një aspekt personal i cili nuk është se mua më intereson shumë se X jutar është më i gjatë apo më i hollë se sa dikush tjetër. Megjithatë, prapë nuk duhet gjë mirë është kjo edhe pse gazeta informon. Jo, problemi është ky, domethënë se në fund të fundit gazeta bie në dorë si themi të një pjesë të madhe të popullsisë. Nuk mendoj se simptozimi është si do thami, është një anshëm në një farë mënyrë. Jo, po këtu ka një problem. Është temë që nuk mund biem dakord. Dhe mos rënja dakord do të thotë që është një proces i hapur. Unë e përfituroj gjuhën shqipe si një gjuhë që ka një sistem të vetin dhe të gjithë të format, të gjithë variantet, të gjithë ligjërimet përbëjnë atë që quhet do thosha lumi i madh i gjuhës shqipe, i cili na mundson që të dëshmojmë se kemi ekzistuar, se do të ekzistojmë, se do të arrijm të identifikohemi në kuptimin shpirtëror, në kuptimin etik, në kuptimin estetik dhe do thoja që tek e fundit nuk ka hipoteka të mbyllura në këtë diskutim. Se cili është pjesë e hipotekës së gjuhës shqipe. Edhe ai fol si më i largë. Edhe ai fol se që ne mund na duket do thosha që nuk ka mundësi të na thotë diçka. Po sikur ai të ketë ruetur një fjalë që ne nuk e dimë. Për shembull, po them një fjalë arbërisht që është e mrekullueshme dhe mua më çudit vazhdimisht. Bukarez. Dizlojnë. Nuk e dija ka fjalë më të bukur. Do më thonë talen pa e përshimë. Atërë, qëfar mesajji unë do të përsinë? Tjemi më të hapur, tjemi më të hapur ndaj këti problemi, i cili nuk është se do të mbetet thjesht pjesë e hipotekave zyrtare, tjemi më të më lojal në mardhoni pse pranojmë të huajen dhe kemi problem, pranojmë vetë vedhen, ato që jemi, aq sa jemi, sepse unë nuk e mendoj dot që njëri të pengohet dhe të paragjykohet, është dhe një problem sociolinguistik. Për shumë... Ja, dhe ju e përdorët një fjallë të huaj, lojal. Absolutisht, e përdora... Në një famërë të tërë pre, e kuptoj. E përdora me qëllimin e komunikimin mediatik. Për ta dhënë si shembull, e kuptoj. Sepse nuk ka një problem, kur them nën, dikush thot, ua, që ka nga veriu. Kur them nën, dikush tjetër jemi në fund. Që nga jugu, pra, ju duhet ta mbyll profesor, jemi në fund sepse nga regjia më sinjalizon është bloku i është hapësira e marketingut, kështu që nëse do të shiko kjo temë shumë e gjerë. Është shumë e gjerë. Fenomeni blushi? Është libri i radhës. Libri i radhës, sesa. Faleminderit. Domethënë kjo është një libër që ju ja keni kushtuar politikanit blushi. Jo politikanit, po shkrimtarit, sepse si politikan nuk më intereson. Do ta lexoj pse jo më dhat mundësi pse jo ta kem zotin blushin në emision. Është drejt. Ja një ngacmim, të falenderoj. Ja një sugjerim interesant. Mirë, ndajemi miq, ne do të rishihemi përsëri nesër.